Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Dritare me Rudinën, vrasjet në mes të Tiranës. Çfarë po ndodh, kush po vret, rendi dhe siguria, ndikimi i politikës, të gjitha këto do të trajtojmë sot, por më përpara, sapo ka ndodhur diçka ndryshe nga ditët e tjera tek Astiri, kam një lidhje të drejt për drejt me Erion Skëndaj, i cili është mes protestuesve të Astirit për të treguar çfarë po ndodh, çka ka ndodhur ndryshe sot Erion. Çfarë po ndodh te Astiri? Sot është dita 136 e protestës së banorëve të Astirit dhe sot, pikërisht sot, kemi një përshkallëzim të protestës së tyre. Protesta nuk ka zgjatur një orë si kundër ka ndodhur normalisht në këto 136 ditë, por sot ka mbi 3 orë protest, 4 orë protest për shkak se banorët kërkojnë që të largohet policia. Sipas tyre, ata e konsiderojnë veten të rrethuar nga policia. Gjithnjë sipas banorëve, rreth një orë më parë këtu ka patur një përfaqësi shumë të madhe të punonjësve të policisë, policisë shtetit, forcave shqiponja dhe gjithnjë sipas tyre, ata i druan mundësisë së një arrestimi në masë të tyre pasi sot janë kërkuar një përfaqësi e banorëve të Astirit që takohen me punonjës të policisë respektive të komisariatit që mbulon zonën e Astirit. Banorët nuk kanë shkuar atje dhe kanë kërkuar që ky takim nuk mund të realizohet sipas tyre pasi gjithnjë protesta e tyre ka qenë legjitime. Pra kjo është thirrje që ata kanë artikuluar vazhdimisht dhe ata e quajnë protestën legjitime dhe nuk ka arsye se të shkojnë dhe të takojnë. Pra ky është arsyetimi i banorëve. Ndërkohë që ne këtu kur erdhëm nuk gjetëm punonjës policie pasi sipas banorëve punonjësit policisë janë fshehur tani më në objektet që ndodhen përballë zonës së Astirit. Por pak minuta më parë këtu ka mbritur edhe vetë kreu i opozitës zoti Lulzim Basha. Do mundohemi që diskusim një sinkron zotit Basha. Të lutem. Vazhdojmë të jemi në transmetim live. Zoti Basha, jemi live me Rudinën në emisionin 24. Erion, vazhdo pyetët, lutem. Sapo të marrë mesazhin zoti Basha, do donim të dinin çfarë po ndodh te Astiri. Kemi një emision live për tjetër çështje. Çfarë emisioni? Kemi emisionin Dritare me Rudinën. Jemi live në këto momente dhe Jemi live në emision. Absolutisht. Përshëndetje Rudina. Përshëndetje zoti Jam në Basha. fund me gjithë ftesat që nuk kam pas mundësi të nderoj, ja ku jemi live, sigurisht që shumë shpejt do të jemi edhe në studio. Mirë se të vish presë. Zoti Basha, çfarë po ndodh këtu sot? Ajo që keni raportuar, pushteti legjitim i ngritur mbi votën e vjedhur nga bandat, po i shërben bandave. Që do të thotë që kanë marrë urdhër, kishin marrë urdhër deri para pak minutash që të shoqëronin në mënyrë të paligjshme banorët që kanë mbi 4 muaj që protestojnë natë për natë për të mbrojtur banesat e tyre nga afera më korruptive për cilën sot duhet ishin burg Damian Gjiknuri dhe duhet ishte marri Pandeu Edi Rama. E keni të konfirmuar këtë lajm që ka patur? Ky është informacioni i cili ka arritur në mënyrë të besueshme, ka qenë një urdhër politik i ardhur nga nivelet më të larta, supozohet nga Sandra Leshaj dhe ndoshta edhe nga Edi Rama për të kryer akte reprezalie dhe terrori mbi banorët. Po me çfarë argumenti, sepse këtu ka 136 ditë që protestohen? Këtë pyetje duhet ja bëni atyre, se me çfarë argumenti? Jo, flas nga burimet që ju keni patur. Jo, s'kam burime. Interpretimi im është që kur bisha e plagosur bëhet më rrezikshme në momentet e fundit. Ta e kanë kuptuar që ka ardhur fundi dhe në vend që t'i vënë gishtin kokës, mendojnë se mund ta shtyjnë duke ushtruar terror mbi qytetarët. Me çfarë argumenti hodhën gaz mbi protestuesit ditën e shtunë në protest? Me të njëjtat argumenta, sepse këta janë të dalë nga bandat dhe i shërbejnë bandave. Erion, ka një pyetje për zotin Basha. Ka një pyetje për zotin Basha. Ka zotin Azarko ka një pyetje për zotin Basha, po. Ka një... Azarko ka një pyetje drejt për drejt për ju. Do desha do në një sqarim. Faleminderit, natë e mirë. Po ta bëj pyetjen në publik pastaj. Po, do ta bëjmë pyetjen pastaj. Po, nuk jam në konferencë me zotin Nazarko, ka qenë përgjigja zotit Basha. Di sepse ta mirë, po ja bëj pyetjen që ta dëgjojnë edhe banorët e Astirit. Okej, po. Ky zotëria ka qenë ministër në vitin 2005 dhe ka firmosur një urdhër i cili nuk lejon legalizime në zona të cilat nesër mund të jenë të një rëndësie kombëtare. Dhe ti nuk mund të marrësh para të kompensohesh sepse më përpara duhet legalizohesh. Po posa që ti nuk legalizohesh dot,
s'ka arsye të marrësh para. Këtë ligj e ka bërë vetë zoti Basha dhe për këtë arsye do të japi llogari njerëzve aty, sepse ose do të bëj më të arsyeshme të thotë po, ne kemi marrë një ligj të tillë, do të vëmë parlament, të gjejmë një mundësi për njerëzit e stilit, sepse dhe ata popull janë, kanë harxuar dikur pasurinë e vet, kanë ikur në fundit nga trazirat dhe nga rrëmuja kombëtare. Vetëm një sekondë se duhet të sqaroj këtë faktin një, çka ka ndodhur aty me policinë. Asgjë s'ka ndodhur, nga përgjigjja e Bashës u mora vesh asgjë. Jemi përballë demagogjive të zakonshme. Çka ka ndodhur? Se e kam Ky njeri do të shpjegoj Shqipërisë këtë, që a ka mundësi në bazë ligjeve ekzistuese, në bazë të një ligji që ka bërë po vet ai, dhe që ka firmosur ish kryeministri asaj kohe Berisha, a mundet këta njerëz ti shprehsoj dhe pastaj ti legalizoj të japi paratë? Në qoftë se për shkak të këtij ligji që ka qenë i bërë nga ky vet, nuk mundet, atëherë të vëmë parlament gjej gjuhën me kundërshtarin e vet politik dhe të kompensoj njerëzit. Erion, aty po vazhdon protesta apo shpërnda? Atëherë, sa po kam mbyllur fjalën zoti Basha, protestuesit janë shpërndar. Pasi ata duket se kanë gjetur garanci nga zoti Basha që sot nuk do të ketë arrestime. Nuk do të ketë arrestime. Marrë një lloj kuraje, po sepse nuk kemi si ta shpjegojmë ndryshe. Pasi për 4 orë rresht banorët kanë përsëritur një fakt që sipas tyre, madje e kanë dhe dokumentuar dhe të filmuar, që rreth një orë gjysmë më parë, jo si zakonisht, tu ka patur një numër shumë të madh punonjësit të policisë. Pra jemi përpara një fakti që banorët e konsiderojnë si një paranteze asaj që do ndodhi. Pra ata i frikojnë faktit që janë kërkuar dhe më herë në polici të paraqiten 10 persona. Këta persona nuk kanë shkuar. Më pas ka filluar protesta rreth orës 17 mos me ik vetëm një sekond. Erion, mos me ik ti nga vendi i ngjarjes, po un kam në studio zv.ministrin e Brendshëm, zotin Besford Llamallari. Çfarë dieni e keni për këtë ngjarje? Se nuk po e kuptojmë. Pikërisht pa, nuk po e kuptojmë dhe ka dy element në një protestë. Elementi i legjitimitetit dhe elementi politik, sigurisht. Për sa i përket ligjshmërisë, është ligji që përcakton se si kryhet një protestë, organizatorët, roli, detyra, përgjegjësitë, vendodhja, rrugët kryesore, çfarë nuk duhet bllokuar etj. Policia është e pranishme sigurisht dhe ka detyrimin ligjor të kujdeset për mbarvajtjen e protestës, çdo tubimi në Republikën e Shqipërisë. Është elementi politik, që sapo e pa me pamje audio dhe video, ku kryetari i opozitës jashtë parlamentit shkon dhe tenton të përfitoj kapital politik nga kjo protestë, sigurisht. Dhe unë mendoj... Gazetari ju në heqin qata lideri opozitës. Gazetari tha që policët janë fshehur mbas... Po, kjo më përshtypjen dhe mua. Po, kjo nuk ka sens. Kjo nuk ka sens. E para një policët nuk kanë pse të fshihen, sepse është detyrim ligjor që të jenë të pranishëm kudo dhe ka ikur koha ku kishte zona ku policia nuk mund të përfshihet në zona të ndryshme. Lazarat, Duka Gjin etj. Do të thënë nuk ka policë që po rinë aty dhe po presin. Ushtron kontrollin e territorit në çdo hapësinë, në çdo centimetër katror të Republikës së Shqipërisë. Kjo është serioz i ligjit dhe pjesa e... Se e rëndësishme është që ne ti sqarojmë dhe banorët, se kjo është shumë e rëndësishme, që s'ka policë të fshehur. Pjesa politike që duhet trajtuar këtu, që del ai zotëria aty dhe flet krimi, banda, tjetra, ndërkohë që e tha dhe Nazarku dhe ju shmang pyetjes, nuk më duket korrekte në debat publik të shmangjes, dhe pjesa tjetër, publiku, zonja Xhunga, publiku duhet di që pjesa politike dhe besueshmëria është shumë e rëndësishme. Pra kush është dhe kush po flet, kush është ai që përcjell mesazhin. Kur ky zotëria ishte ministri i Brendshëm, se tani flet për policinë, më kupton? Problemi ishte që ishte hera e parë që u kultivua fuqimisht nga Komisioni Evropian, se ishte një fshat i quajtur Lazarat, ku zona mbetet totalisht e paaksesueshme nga policia në vitin, periudhën kur ky ishte shtator 2009 prill 2011. Dhe më te, në raportin tjetër të vitit 2011, po Komisioni Evropian thoshte që Shqipëria vazhdon të jetë prodhuesi kryesor i kanabisit në ashtu. Dhe shtonte në 2011 që transferimeve, përsa i përket burimeve njerëzore në policinë e shtetit, u mungon transparenca dhe shpesh herë nuk janë në bazë merite. Pra, të dalë të flasë një zotëri
predikojnë mbi policinë. Të predikojnë mbi policinë, ku e ka përdhënuar si sistem nga Ministria e Brendshme, nivelli drejtuese deri në polici, dhe tani tregoj se si policia po arrestohet në mënyrë arbitrare, kjo thjesht nuk shkon. Dhe ky është dëmi më i madh. Të sqaroj këtë momentin. Të sqaroj këtë momentin, është fake news apo është lajm i vërtet? Politik, dëmi më i madh që mund t'i bëjë prania, ju lutem s'kam përfunduar. Dëmi më i madh që mund t'i bëjë një protestë qytetare një person është rasti konkret. Pam rastin tjetër, një protestë masive e studentëve, ku ajo çfarë ishte fisnike dhe e zgjuar nga natyra sa ato refuzuan një kategorike pa një politikë aty. Erioni Miku, po. Unë vazhdoj të jem këtu, por zv.ministri nuk e di, do duhet i përgjigjet disa videove që kanë filmuar sot vetë protestuesit. Pra, nëse ai foli për palishmëri, këtu ka palishmëri për 136 ditësh. Banorët ngrënë. Jo, Erion, të lutem mos më vej gjëra që nuk i thash. Nuk thash për palishmëri. Legitimitetin e përcakton vetë ligji, policia garanton tubimin absolutisht. Ashtu siç është dhe e drejta e çdo qytetari të lëviz lirisht në akset rrugore. Dhe unë dhe ti bashkë kemi hasur probleme ditë për ditë, natë për natë në lëvizjen tonë të lirë. Dhe kjo është e parashikon dhe ligji. Unë këtë citova, më vjen keq. Mirë, tani në këto momente e kam të pamundur, por banorët pretendojnë se pikërisht sot kanë ardhur punonjësit e policisë. Dhe kjo i ka friguar ata dhe kanë dalë në protestë për te orës 6. Pra, protestën ata e argumentojnë dhe arsyetojnë me frikën se sot mund të arrestohen pas marrimit protestës. Ka që ishte gjithë lajme. Me detyrimin ligjor për qenë e pranishme në çdo protestë, në protestat e opozitës, në protestat nga më ndryshme, për të garantuar jetën e protestuesve, sigurinë e tyre, por edhe personave që nuk janë të përfshirë në protestë. Kjo është detyrim ligjor, është e përcaktuar në ligj, nuk ka asnjë hapësirë për panik. Çdo gjë tjetër është pastaj spekulim dhe është çfarë thon ata. Okej. Atëherë Erion, faleminderit për ndërhyrjen. E rëndësishme është që është sqaruar situata dhe protesta është shpërndar. Tek asiri mund të qarkullohet lirisht. Faleminderit për ndërhyrjen. Dua ta mbyll me astirin në këtë moment dhe të rikthem temës për cilën jam. Ka një problem këtu, domethënë. Jo, dikush është problemi që ai s'u përgjigj. Është lidhur dhe me temën. Jo, është lidhur me temën Rudinën, sepse shiko. Ti prezantonjësh gjithë të ftuarit unë sepse po bëj bisedë pa prezantuar të ftuarit, për sa kohë ndryshova temën. Dhe tema sot ka bëj me merretin, prandaj kam ftuar zotin Shpëtim Nazarko, kam të ftuar Klodiana Lala, gazetare News 24, që ka sot dosjen e plot të vrasjes të liçeni, por jo vetëm, do të flasim të fillim për vrasjen e mbrëmshme të dera e shtëpisë në një djalë të ri dhe të njohur për policinë, Jurgen Kurti. Kam të ftuar zotin zv.ministrin e Brendshëm, zotin Besford Llamallari, dhe kam të ftuar ish-drejtorin e policisë Mitat Avari. Do të kemi lidhje të tjera, në pjesën tjetër do të kemi lidhje të drejtë për drejta për të ndarë qëndrime të ndryshme për ngjarje të rëndësishme siç është rendi, ku nuk pranohet fake news. Fake news, për një lajm i rem tek rendi, na trondit të gjithë dhe na bën dëm të gjithëve. Dhe duam të kuptojmë, a është politika në këtë mes dhe kush po vret në mes të Tiranës? Tani ti ke nga astiri apo ka diçka të rëndësishme për të folur? Jo, unë kam idenë domethënë se kjo astiri shërben për të lidhur dhe me pjesën tjetër të emisionit. Në këtë sens, gjullur ditë në Shqipëri, rendin përgjithsisht pasojë, nuk është shkak. Pra, duhet të kesh një pasojë, pastaj edhe policia më e keqe vjen dhe riparon një shkak në mënyrë drejtë ose të gabuar. Thelbi është që këtu shumicën e problemit prodhon vetë politika e madhe dhe pastaj paguan rendi. Rendi i cili është një polic kryet detyrës ushtarak që respekton rregullat, mbi cili do krah, qoftë i majt i djathtë, duhet të hesh kapelen sepse janë nga njerëzit më të vuajtur, sistemin me rrogat nga më të pakta dhe shpesh bëjnë shërbime pa paguara. Qoftë në krahun e majtë dhe qoftë në krahun e djathtë. Pra thelbi është që qoftë edhe ajo historia e astirit është produkt në fund të fundit i politikës që duhet ta rregullojë rendin ndonjëherë me mjete ekstra ligjore. Shikoni, banorët janë atje, në shumicën e rasteve janë drejtën e vet, kanë harxuar pasurinë e vet për shkak të rrëmues rast sistemi të tërë rregulluar siç e dim ne, dhe ata janë një mite e kësaj rregullimi, se po të shikosh Tirana është e mbushur plot me të tillë. Dhe pa pritur ata gjenden një udhkryq të madh. Tani politika duhet të ulet, dhe veçanërisht dhe kryetari i opozitës, dhe kryetari i opozitës dhe të gjejnë një zgjidhje, sepse ju thash, atë do ta pyesë jo me një qëllim të kryetarin e opozitës, o zotëri, ke bërë një ligj që ti nuk
i legalizon dot këta banor. Pra nuk i shpronson dot me vlerën e tregut ose si thua, dhe për këtë arsye hidhesh në një deg tjetër e thua këtu është mafia e tjera, që mund të jetë edhe vërtet, dhe ajo pjesë e tij. Por sparje duhet të thuash banorëve të Astirit, zotëri, për shkak të një ligji që kam bërë unë vetë, në vitin 2005 dhe që ka firmosur kryeministri asaj kohe, unë nuk mund t'ju legalizoja dot përpara, sepse ata kanë pasur 8 vjet fuqinë atë kohë, nuk ju legalizoja dot, dhe posa që s'u legalizoja dot, nuk ju shpronsoja dot, dhe për këtë arsye nuk ka arsye, duhet mbyll gojën dhe të shikoj punën time. Ose nëse unë duhet të pranoj gabimin tim, duhet vetë sot në parlament dhe të them kryetarit pozicës. Klasa jonë politike gjatë këtyre 25 vjetëve ka prodhuar maskarallaqe të atilla, sa për shkak këtyre maskarallaqeve një pjesë e madhe e popullsisë është vendosur me kriterë dhe pa kriterë në zona të tjera të banuara. Dhe sipas tre rregullave, në këto raste prevalon ajo që quhet drejta romake, ku shteti për të mos shkaktuar konflikt midis palëve, pronarëve dhe ish-pronarëve të tjerëve, ndërhyn dhe zhdëmton njërin palë dhe pastaj merret me palën tjetër. Kjo është rregulli dhe Astiri dhe shumë të tjera, se ne themi Astiri, po për pronat, kam thënë diku në emisionet tjera, janë vrarë Rudina 10.800 veta, ndërkohë që në gjithë luftën e dytë pavarësisht propagandës e Verogjës, kanë anja 6-7.000 njerëz në luftë. Këtu janë vrarë 10.800. Pra, ai Astiri dhe Rendi janë aq të lidhura me njëra tjetrën me politikën e madhe, sa ne nuk duam ta kuptojmë, nuk është se ja kam zv.ministrin këtu që po më garanton, si arrestova natën dhe ashtu ditën, po dhe ishtë në drejtën e vetë absolute, sepse dhe unë duhet të kaloj si duhet të kalosh, por këto janë problemet vogla. Problemi madh është ç'bëhet ata njerëz që kanë 130 ditë, që rrinë aty, dhe që politika nuk i jep dot përgjigje për shkak të një ligji që këta e kanë hartuar po vetë. Si bëhet? Klodi. Një pyetje kam për zotin Llamalari. Keni informacion ju si zv.ministri i Brendshëm që policia të ketë marrë ndonjë kërkesë ose urdhër nga institucionet treta për ndërhyrje të mundshme në zonën e Astirit, çka mund të ketë në fakt agravruar dhe situatën, sepse kjo ka ndodhur edhe në javët e mëparshme, sepse këta banor protestojnë prej 130 ca ditësh, mos gabohem. Dhe ju thoni që pra e bëni direkt edhe marrim të miqën pasaj, që policia ishte ajo që agravoi situatën. Jo, të lutem, absolutisht, unë ju pyeta, a ka një urdhër policia, një kërkesë nga institucionet e treta, zoti Llamalari, të lutem, që do të thotë, për shembull, pak muaj më parë, ARSH-ja i dërgoi shkresë zyrtare policisë dhe i kërkoi ta mbështeste për të ndërhyrë përprishjen e banesave. Dhe në fakt patin një tension të shtuar. Nisu nga kjo situatë e kaluar, unë po ju pyes, a ka në dijenin tuaj një kërkesë nga institucionet e treta që janë të përfshira në këtë histori dhe që ka shtuar praninë e policisë? Bashkëpunimin e përditshëm të policisë me ju pyeta për shkresë konkrete, zoti Llamalari, jo për... Dhe ato po them, bashkëpunimin e përditshëm të policisë, ushtrimin e detyrave funksionale, marrëdhëniet përgjigjes me institucionet e tjera, nuk është fare përgjegjësia ime që të marrë e të futem e të përfshirem në ato. Absolutisht jo. Ato kanë detyrimin ligjor për të garantuar mbarvajtjen e protestës. Ato shkëmbejnë korrespondenca me institucionet e ndryshme dhe bëjnë detyrën e tyre. Kaq. Nuk ka... Pa ju thoni që është një tension i kotë i krijuar mes qytetarëve dhe... Po sigurisht, fakti që shkon kryetari i opozitës atje, mendoj që këtu do ta shohim, jo te ajo që nuk duke, që ju thoni është policia që është fshirë mbas pallatit dhe shikon se dhe mos flasim, jo, sepse përcillet mesazhi sikur ne dhe përballë është policia konkrete dhe pres një përgjigje konkrete. Ju thoni mos e përgjigjeso situatën. Policia është qytetarë dhe u larguan sepse është policia, sepse u agravua, sepse policia është e qytetarëve. Nga nisër që i thua këto gjëra, se këtu nuk u diskutua. Cili ishte mesazhi që u përcall? Po pra se policia ishte mbrapa pallateve, se policia agravoi situatën, sepse policia mund t'i arrestoj ato, nuk arrestohet, nuk është gogoli që arreston njerëz ashtu. Ju bëra një pyetje konkrete, është detyrë ligjore e policisë së shtetit të garantojë rendin dhe sigurinë në të gjitha tubimet, përfshirë dhe në atë të unazës së re. Është e drejtë gjithashtu legjitime banorëve për të protestuar. Dhe si jemi ne përgjegjësit për ta zgjidhur këtë situatë? Ajo çfarë u pyeta lidhet me padiskutim. Kështu që këto teoritë konspirative që ne tham, nuk tha askush këtu se jemi të gjithë dëshmitarë, është publike, atë nuk tha. Gazetari Skëndaj, kolegu Skëndaj, raportoi fakte dhe referoj fakte nga vendngjarja. Vogëlsia që nuk kanë rëndësi fare. Jo, janë të rëndësishme sepse janë 136 ditë banor të cilët protestojnë. Ajo që është e rëndësishme dhe ju nuk po e thoni, është ajo çfarë ne pam aty. Që është? Se ç'pun ka me hallin e tyre të përditshëm, një zotëri që pas ka bërë një ligj të tillë.
Jo vetëm ato të Për kë ligje keni fjalën? Më vjen keq tani për kë ligje keni fjalën? Na iluminoni dhe ne tjerë që ta marrim nëse nuk e dini, në kohën e PD-s është bërë një ligj i cili ka bërë jo vetëm viktima njerëzore që e tha zotëria këtu në nuk është tema e sotme, edhe miliona euro e bëm ndërhyrjen vetëm për të kuptuar çfarë po ndodhte. E sqaruam dhe i kthemi temës sotme. Faleminderit. Faleminderit për ndërhyrje te kjo temë, e bëm vetëm për kuptuar çfarë po ndodhte. Patëm lidhje të drejt për drejt me liderin e opozitës, zotin Mbasha, ishte Erion Skënda që bëri lidhjen. I rikthehem temës sotme. Kush e vrau Jurgen Kurtin? Mbrëm përpara shtëpisë tij. Kronika e përgatitur nga redaksia e Dritare për Rudinën në News 24 dhe rikthehemi një në studio. Vjeçari Jurgen Kurti ishte duke u drejtuar në banesën e tij i vetëm duke ecur në këmbë, por sa po mbërriti në hyrjen e pallatit u ekzekutua me armë zjarri. Policia dyshon se 26 vjeçari është ndjekur nga atentatorët të cilët kanë pritur sa i ka parkuar makinën rreth orës 22:20 në rrugën Zefiu Bani. I riu u afrua në këmbë në drejtim të hyrjes së pallatit ku dhe u ekzekutua. Autorët dyshohet të kenë qenë 2 persona të cilët udhëtonin me një automjet tip Benz. Pikërisht në trotuarin përpara hyrjes së pallatit, ndaj të riut u qellua 23 herësht me breshëri plumbash, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Burime nga mjekësia ligjore thanë për News 24 se Jurgen Kurti kishte plag plumbi në kokë dhe në gjoks. Breshëria e të shtënave tronditi banorët e zonës, por u dëgjuan edhe nga familjarët e Kurtit, të cilët zbritën menjëherë në rrugë ku pan të gjakosur për tokë Jurgenin. I riu u qellua me pistolet nga një makinë lëvizje tip Benz C-klas, ngjyrë gri, me të cilin u larguan menjëherë pas krimit në drejtim të paditur të favorizuar nga errësira. Grupi hetimor mbriti në vendin e ngjarjes ku sekuestroi të gjitha kamerat e sigurisë në zonë, ndërsa policia ngriti postbllogje në rrugë në përpjekje për të kapur autorët. Mbyllja e disa lokaleve sportive të pozicionuara në vendin ku ndodhi krimi penalizoi punën e policisë pasi kamerat e tyre kanë qenë të fikura dhe nuk kanë xhiruar ngjarjen. Për zbardhjen e kësaj ngjarje, policia e Tiranës ka ngritur disa pista hetimore, një prej të cilave është ajo e hakmarrjes nisur nga e kaluara e viktimës. Policia mori në pyetje familjarët e Agim Arapit në Durrës, i cili humbi jetën 2 vjet më parë pasi u dhunua nga 3 persona. Bashkëshortja e Agimit publikisht bënte përgjegjes për vrasjen Jurgen Kurtin, por gjykata e la të lirë 26 vjeçarin dhe dënoi me 5 vite burg kujtim ekonomin për vrasje nga pakujdesia. Por kjo nuk ka qenë ngjarja e vetme për të cilën është akuzuar 26 vjeçari Kurti. 3 vjet më parë ai u arrestua për vrasjen e babait të tij Artur Kurti, por ai sërish u la i lirë pasi autorsinë e vrasjes e mori përsipër daja i tij Leonard Ristani. Policia nuk përjashton asnjë konflikt të mundshëm që i riu mund të ketë pasur kohët e fundit. Biznesmeni Jurgen Kurti, i cili njihet për jetën luksoze, ishte dhe menaxheri VIP-ave në Tiranë, pasi ai ka sjellë në Shqipëri disa këngëtar të njohur me famë botërore. Vrasja që të rënditi mbrëm Tiranën për shkak të vendit ku ndodhi edhe moshës djalit të vrarë si dhe njohjes që ekzistonte për të në media, cilat janë pistat që po hetohet sot, sepse u tha ishin ndaluar dje sa veta për të pyetur rreth ngjarjes, dje të shoqëruar, po. Në fakt, Rudina, i ndjeri ishte një personazh i njohur për policinë e shtetit, për shkak të kaluarës së tij dhe dyshimeve që mund të kishte lidhje fillimisht për një ngjarje në familje ku mbeti vrarë jati, krim për cilin nuk u dënua për faktin se e mori përsipër daja i tij dhe më pas për ngjarjet më vonshme ku viktim ngeli Agim Arapi, për cilin familjarët kanë klithur në fakt për vite të tëra, për shumë kohë përpara dyerve drejtësisë me shpresën se një ditë do gjenin drejtësi. Dhe një prej personave dyshuar në kryet herës për vrasjen e Agim Arapit ishte edhe Jurgen Kurti. Sigurisht që ka qenë një pistë e parë e policisë, ka shoqëruar në fakt familjarët të ndjerit Agim Kurti. Nga informacionet që disponojnë nga Prokuroria e Tiranës deri më tani nuk janë gjetur indicje të forta që mund t'i lidhin pjesëtarët e kësaj familje me ngjarjen e rëndë. Megjithatë, kjo është një pistë kryesore që po hetohet nga ana e
prokurorisë dhe policisë, sigurisht. Edhe pse zonja Rudina jo ka ngelur, është një pistë që do të hetohet dhe vetëm në momentin kur prokuroria dhe policia në bashkëpunim do t'jenë të bindur që nuk ka asnjë lidhje mes tyre, atëherë kjo pistë bie, që do thotë në këtë moment ne kemi të gjitha pistat e hapura. Megjithatë, ajo çfarë është më kryesorja ka të bëjë me faktin me jetën dhe aktivitetin që ushtronte i ndjeri Jurgen Kurti. Këtu është më e fokusuar policia dhe prokuroria. Ai ishte një djalë i njohur rrethet shoqërore të elitës së Tiranës. Ai merre me menaxhimin e VIP-ave, ishte një djalë që bënte jetë luksoze, që qarkullonte shumë para, që kishte shumë biznese, që kishte njohje të ndryshme dhe në këtë kuptim, këtu është fokusuar edhe policia në bashkëpunim me prokurorinë, sepse dyshimet e forta, pas kësaj që unë thash që nuk ka ndonjë indicie të fortë që e lidh me ngjarjen, pra me vrasjen e Agim Arapit, prokuroria dhe policia është përqendruar në këtë pistë. Deri më tani kemi patur disa të shoqëruar, por nuk i kanë dhënë ndonjë rëndësi apo detaj të ri lidhur me hetimin. Sigurisht që ngjarja është e rëndë edhe mendoj që sa i përket kriminalitetit po ndikon edhe gjithë kjo situata e krijuar dhe zoti Llamalari mund të na shpjegojë më pas që sa herë ka trazira, sa herë ka luftë politike, sa herë ka çështje të ndryshme, pra përplasje mes një pale apo një tjetër, sigurisht që krimi është më i avantazhuar. Fakti që krimi është kryer në një zonë shumë populluar Tiranës, që është i gjithë i monitoruar me kamera, dhe është kryer në një kohë rekord. Kanë patur, autorët e dyshuar kanë patur informacion të detajuar lidhur me të gjitha lëvizjet që bënte i ndjeri, do thotë që ka të bëjë me një krim të sofistikuar, pra me një atentat të mirë organizuar. Pyetja që shtrohet është, a mund të parandalojë kjo ngjarje? Sigurisht që duke qenë kontingjent, policia duhet të jetë më e vëmendshme për rastet kur personazhet si rasti Jurgen Kurtit, i cili ishte i përfshirë dhe më herët i dyshuar dhe i përfolur për ngjarje të ndryshme kriminale, mund t'i ketë në vëmendje. Megjithatë, unë jam e mendimit që jo gjithmonë policia mund t'ja dalë për të parandaluar ngjarje të tilla. Ajo çfarë duhet të them lidhet me faktin që policia tashmë ka shumë më tepër se më herët mundësi për t'i zbardhur ngjarjet kriminale, për faktin që në momentin që ka ndodhur ngjarja ka patur dëshmitar të shumtë, ka kamera sigurie, ka komunikime telefonike që mund të zbardh përmes celularit të viktimës, familjarëve të tij, personave të bashkëlidhur me të. Do ndalojmë pak gjatë në fakt sepse ishte një ngjarje tek e cila do ndalojmë, ndërkohë është duke më shkruar edhe Vjollca Arapi, zonja e Agim Arapit, e cila më ka shkruar edhe herë tjetër, kemi bërë shumë lajme për zonjën, e cila këmbgulte që drejtësia ishte e blerë dhe ajo e dinte kush ja vrau burrin. Por sot ajo shpreh për News 24 që nuk ka lidhje me ngjarjen. Do doja ta nxirja një sekond, mund ta kem gati kronikën kur ajo ka folur për News 24 sot? Tuan tek ajo. Pakur pas vrasjes së Jurgen Kurtit, prokuroria mori në pyetje bashkëshorten e Agim Arapit në Durrës, për vrasjen e të cilit u akuzua i riu 26 vjeçar. Jo, nuk marr hakun. Hakun e merr vetëm Zoti jon. Them që u vendos drejtësia Zotit, ndim se s'është shumë i ri ikë nga kjo botë s'kthehet më. Vjollca Arapi, bashkëshortja e Agim Arapit, në një intervistë për News 24, ka shprehur keqardhjen për vdekjen e të riut dhe i është drejtuar me disa fjalë nënës së Jurgenit për ta siguruar se nuk ka lidhje me vrasjen e tij. Merret dhe keq kur dëgjova ulërimën e mamës vet. S'di s'kam fjalë. I them edhe, i them mamës Jurgen Kurtit. Mos ken menje se kam bënë një gjë. Nuk ekziston. Nuk ekziston. Unë kam prit vetëm drejtësinë, po jo që të vras njëri. Nuk jam vrasëse, nuk jam kriminale. Keq më jam. Vjollca Arapi u shpreh se drejtësia për vrasjen e bashkëshortit të saj nuk u vu në vend, sepse u ble me para. Ajo thot se për Jurgen Kurtin kërkonte burgun, por asnjëherë vdekjen e tij. Burgun ja kërkoja, po vdekjen ja Jurgen Kurtit. Vdekjen ja kur. Burgun po. Po vdekjen ja. Sa gjynaf, është dhimbsur. Një njeri që ikën e s'vjen më. Unë këtu jam, i përballem çdo gjoje se kam një grua vetme jam, s'kam njeri fare. Veprojnë, ligji është, kanë ardhur, kanë kontrolluar mram. Drejtësia u ngopën me lekë se i doshi qefi këtyne, edhe më lanë me këtë dhimbje të madhe, pranaj një jem keq. Mesnatën e së hënës pas vrasjes së Jurgen Kurtit, prokuroria e Tiranës mori në pyetje Vjollca Arapi në Durrës dhe ushtroi kontroll në banesën e saj.
Hakmarrja për shkak të së kaluarës së 26 vjeçarit është një ndër pistat që prokuroria po heton. Më 11 prill të 2017-s, Agim Arapi, 51 vjeç, mbeti i vrarë pas një sherri për një tubë aspirimi ku ishin të përfshirë Jurgen Kurti dhe 2 të afërm të tij. 3 personat pasi e futën Agim Arapi në dyqanin e tij ushqimor, e dhunuan brutalisht derisa ai ndroi jetë. Nga ekspertiza mjeko-ligjore në vitin 2017 u vërtetua se Agim Arapi ndroi jetë për shkak të problemeve me zemrën dhe se nuk përballoi dot goditjet e forta. Ndërkohë policia e Durrësit shfaqsoi Jurgen Kurtin pasi sipas saj ai nuk mori pjesë në rrajën për vdekje të viktimës. E di që po më shkruan, unë të përshëndes, kur të duash mund t'jesh live, por isha diçka që dohet ta thosha si ty edhe publikut, unë vetë, ju të gazetarët që kam ndjekur rastin tënd, që të kam ngushëlluar për humbjen e burrit, edhe unë nuk e besoj kur që ti të kesh lidhje me këtë ngjarje, sepse je nga ato zonja që me shumë dinjitet ke kërkuar drejtësinë deri në fund edhe ke thënë unë ja lë Zotit dhe drejtësisë. Rikthehem tek policia, iki nga Zoti edhe drejtësia dhe rikthehem te policia, pyes Zotin Llamalari për të kuptuar a i survejon policia personat me precedent dhe të dyshim, siç ishte për shembull Zoti Kurti, ishte një person me precedent i përfshirë në 2 vrasje, kishte në të 2 ato vrasje, në fund ai shpëtoi, doli që nuk kishte pasur gishti në vrasjen e atit të tij, edhe në vrasjen e burrit të ndjerë të zonjës Arapi. Ka qenë një person në vëzhgim? Për rastin konkret nuk do ishte aspak korrekte, për asnjë rast konkret nuk do ishte aspak korrekte që të shprehem. Absolutisht. Por ka 2 elementë të rëndësishëm me të cilat tregojnë dhe punën e policisë. E para është parandalimi që u prek këtu dhe zbulueshmëria. Për sa i përket parandalimit, sigurisht bashkëpunimi me shërbimet e tjera, me strukturat e tjera, përfshirë dhe shërbimet informative, funksionon, është i përditshëm dhe ka shumë raste të tjera. Po mbi gjitha me informacionet që vinë nga publiku, janë ato që ndihmojnë thelbësisht policinë në punën e saj për parandalimin e ngjarjeve të rënda. Ka sa vrasje të mbetura në tentativë ose raste sërish të mbetura në tentativë të dhunës familje, vetëm për shkak të raportimit të viktimave të mundshme të dhunës ndaj policisë shtetit. Është rritur në mënyrë eksponenciale besimi, i shprehur përmes raportimit, telefonatave në 112, raportimet që janë në komisariat digital ose në komisariatet fizikisht, gjë e cila ka çuar në më shumë urdhra mbrojtje për viktimat, sepse thashtë edhe një kjo tregon dhe raport besimi sa vërtet viktimat e dhunshme, ju lutem. Dhe kjo është një element, i rëndësishëm. A e kishit ju, ose më saktë policia e shtetit, a e kishte në vëzhgim ose në survejim si të përfshirë në ndonjë veprimtari kriminale për shkak të aktivitetit në biznes dhe ishte një biznes disi specifik që ushtronte viktima. Të lutem, po kjo është minimale që më bëjmë për të informuar dhe publikun, sepse... Është minimale për ju si gazetare investigative, sigurisht, po edhe për ju se keni detyrimin e informimit dhe opinionit publik. Është minimalja pragu që më cakton ligji mua, nuk më përfshirë në detaje operative. Kontingent i policisë së shtetit dhe për shkak të kaluarës së tij a mbaj në vëzhgim sikurse ndodh në fakt me eksponentët kriminal të cilët ndaj cilëve policia ka një vëmendje të shtuar për mënyrën se si lëvizin, se si e bëjnë jetën, se si qëndrojnë, sepse ka ndodhur krimi në mes të Tiranës, në një zonë shumë të populluar, sigurisht është shumë e qartë që bëhet fjalë për një krim mafioz për mënyrën se si është kryer dhe këtë nuk besoj se e mohoni dot, sepse është kryer në një zonë që kushdo që e ka bërë e ka shumë të qartë që të nesërmen e pret burgimi i përjetshëm. Pra, mund na thoni specifikisht nëse ky zotëri ishte në vëmendjen e policisë për në një veprimtari të mundshme kriminale që kishte të bënte jo me të kaluarën, po me aktivitetin që po ushtronte për momentin? E kuptova. Unë nuk jam shef i policisë, unë nuk jam as prokuror, po jam i bindur që edhe po t'ua bësh ty atë pyetje atyre, ato kanë detyrimin ligjor mos përgjigjen. Për sa i përket kësaj. Për sa i përket asaj çfarë intereson publikut, zbulueshmëria dhe numri i vrasjeve në përgjithësi, që ka të bëjë me rendin, me situatën e tjera. Sigurisht nga viti në vit ka ardhur në rënje numri i vrasjeve. Ju e dini shumë mirë, në vitin 2012 ka qenë 126 vrasje, në vitin 2017 ishte 52 vrasje, në një vit më pas 51 vrasje dhe jemi në ato ritme.
Pra kemi një Po unë nuk besoj që duhet futemi në këtë shinën e shifrave, sepse unë mendoj që secili e interpreton në një mënyrë, po të lutem, zoti Llamalari, po flasim për gjë më po flasim, të lutem, jo, zoti Llamalari, po flasim për një situatë, kur të lutem. Ne duhet të informojmë, ne kemi përgjegjësi, ne jemi publikut është që në 40 tetor ka ndodhur 2 ngjarje në kryeqytet, Rudinën. Po pritë të sa po më bëni një kompliment, pritë të kënaqem. Unë po them, jo, ju lutem. Ajo çfarë edhe unë jam ne do të informojmë publikun, mos hapim panikë. Vetëm informojmë po dhe edukojmë. Sepse ne dalim te kjo dhuna, krimi. Patjetër sepse ka ndodhur një ngjarje. Do ishte rënd që unë merrem me rastin konkret. Janë 2 ngjarje në 28 orë. Do ishte rënd, ndoshta ka ndodhur më parë në të shkuar, nuk do të ndodhë sot. Që zv.ministri, që është satur politike, merret me detaje konkrete. Nuk jam as gazetar investigativ. Nëse do ishim gazetar koleg, ndoshta do flisim në kafe, po këtu nuk mund ta bëj, do ishte rënd, as nuk më intereson si informacion për raste konkrete. Absolutisht. Ke ardhur me misionin për të edukuar publikun. Ke plot mënyra zoti Llamalari për ta bërë, për ta informuar dhe për ta edukuar përmes nismave si zv.ministri i mos merrni rolin e moderatorës. Po sepse unë jam gazetare, kam interes të shpik me vizur, me pistat, me frakan Ju doni që të shkojnë në pistat tuaja, nuk shkojë zonjë. Nuk po shkojnë në pistat e mia, në pistat e institucioneve i nderuar. Duke respektuar institucionet dhe ligjin, le ta bëjnë institucionet këtë punë. Dosjet janë penale, hetimore etj. Për kasin e prokurisë. Ju e dini që ka detyrim ligjor për ruajtjen e sekretit etj. Por se ma kërkoni mua. S'mërzuton kështu gjitha rastet, po gjithsesi. Është gabim, në çdo rast është shkelur kështu. Edhe ju vetë, po jo, është kështu, po duhet ta tejkalojmë këtë temë se po filloj me rastet, jo ju vetë, po në përgjithësi struktura. Jo, atëherë. Atëherë, zonja Arapi më shkruan, ndërkohë që unë e kam edhe mbas me në mesazhin e saj në Facebook, po e kam. Nëna Jurgeni do ta kishte gjallë, po t'ishte dënuar kur u vra i shoqi. Po. Dhe im shoq, po t'ishte dhe do t'ishte gjallë dhe im shoq, kjo drejtësi e paguar bëri që ajo nën mos të ketë birin edhe unë burin. Po. Zonja Arapi vazhdon sulmon drejtësinë. Në fakt nuk është vetëm zonja Arapi që sulmon drejtësinë, sot ka qenë një tjetër ngjarje e rëndë, nga ato ngjarjet shumë të rënda, kam parë live, më pas diskutuam në studio, ndërsa erdhi Klodi, kur prindrit e Marvi Mjalit, jo vetëm flistin kundër drejtësisë, por edhe mallkonin, ishte një nga ato ngjarjet e rënda. Gjithçka mund të durojë një njeri, po me çdo pa drejtësinë jo. Kështu që zdi nga ta kapësh kur bëhet fjalë për njerëz të lënduar, unë po e lë me kaq, nuk po vazhdoj, pasi duke dashur të mbrojmë dikë mund të lëndojmë një tjetër, nuk po e vazhdoj me mesazhet e zonjës Arapi. Kaq mund të thotë zënës ministri për ngjarjen, sepse është një ngjarje në hetim, ndërsa prokuroria, policia hetojnë, ne i kemi gjithë të dhënat tona dhe shumë kush di të thotë çfarë ndodhi mbrëm. Nazarko, të duket shqetësuese fakti, po kaloj te përgjithësimi pasaj te ngjarja tjetër, që në mes të Tiranës vritet një djalë i ri dhe a ka të bëj para 2 ditësh kishte një vrasje te liçeni, a ka të bëj kjo me një situatë që duhet të ankthoj? Shko, pa diskutim, sepse kur ndodhi ngjarja në kryeqytet, në qendër që konsiderohet më e ruajtur, në qendër që është mbi populluar e tjera, pa diskutim që janë ngjarje të rënda, aq tepër edhe mundohet që edhe ato të ndjerin domethënë pardije, por duhet kemi parasysh një gjë dhe prandaj thashë në fillim të emisionit. Shqipëria do të jetë për shumë kohë, dhe kjo jo vetëm prandaj nuk do të hedhim shumë faj policisë domethënë në atë të vetën, sepse Shqipëria është e ka përthyer në mira, fije dhe rrjeta të cilat pa diskutim që do të bjen pasojat e veta. Kur unë thash që janë vrarë vetëm konfliktin e pronave 10.800 veta, keni parasysh çdo të thotë hasmëria, hakmarrja nga mbrapa tjetër. Dhe shembull që na treguat ju me Jurgenin, që mund të jetë shembull hakmarrje, domethënë tregon që ne fajin kryesor praktikisht do të aveshim politikës 30 vjeçare në Shqipëri, sepse është e pamundur që ti të kesh bërë 10.800 vrasje vetëm për pronën dhe mos presësh konflikte pas konfliktesh. Po themi vetëm për pronën, ndërkohë që në këtë Shqipëri që po shohim, domethënë që veç tjerave e karakterizon edhe një varfëri të mërshme, dhe një emigracion i ashtu dhe një drogë edhe një gjësende, unë nuk besoj që gjithë këto janë problemet policisë, po janë probleme që po i vuan një shoqëri në të cilën policia edhe të ketë pjesën e saj, unë besoj që nuk është
pjesa më e madhe e fajt. Unë besoj që po të bëhet një anketimi sotëm në ndryshimin e policisë para 10 vjetëve, me siguri që policia e sotme do të merrte më shumë pikë besueshmërie nga publiku. A është mjaftueshme kjo për të kënaqur një për policie? Pa diskutim jo. Ja, kemi një drejtor policie që e pyesim zotin Llamalari se Llamalari që policia është prapë në duket më e besueshme policia e kësaj kohe me policinë kur keni qenë ju drejtor policie? Në fakt ka kaluar shumë kohë dhe kur u bë krimit kalu hati dhe veta ngrihet, ulet. Por unë nuk do bëj dot krah. Më keq apo më mirë është se kur je afër nuk arrin ta kuptosh. Tani nëse do i bie që unë të flas për veten time pastaj që në kohën time edhe atëherë ka patur vrasje të bujshme, të trefishta, të vasishando, të libri universitar që kujtoj unë, vrasjet e egra, të botës krimit, të parkurinia, hakmarrjet transferuara nga Saranda. Për sa kohë, në një vend varfër si Shqipëria, me një politik mediokre, në të gjitha kratë, populli ngelet pothuaj pa mbrojtur. Policia është një strukturë që ka një detyrë funksionale, ka ca njerëz, kjo vajza gazetarja investiguese i kërkon zv.ministri me detaje, edhe është vërtet që si kërkon ndodhi jo këtij, po si kërkon ndodhi as drejtori policisë Tiranës. Nuk ka aq forca policia e Tiranës që të ndjek gjithë personazhet e botës krimit Tiranë, janë shumë, s'është vetëm ky djali. Problemi, unë shkoj njësh me zonjën Arapi. Në qoftë se policia, së bashku me prokurorin, dhe në fund gjykata, do të kishin mbajtur, do të kishin punuar me shumë kujdes, që në vrasjen, që është akuzuar për vrasjen e babait. Ç'është kjo? E mori përsipër dajua. Ku ka? Që pazarë s'kovet që jemi këtu, jemi shtet ligjor. Si mund të bësh ti vrasje ta marr përgjegjësinë dajua jot? Ta marr vlla jot përgjegjësinë. Vrasje, kur ndodh një vrasje, përgjegjësinë e merr direkt autori. Në qoftë se është kështu, i bie që policia ka që janë shkloje komplet, policia gjyqësore, e cila bën lidhjen me prokurorin e përgjithshme, që ka dy varësi, prandaj është futur policia gjyqësore. Për të mbrojtur fort vendin e ngjarjes, është një nga pikat neurologjike, është një nga pikat më të rëndësishme kur ka probleme me botën e krimit. Dhe nëse do ishte goditur, ky është në atë kohë. Jurgeni, ky djali ndjeri, që kur është akuzuar për vrasjen e babait, do kishte marrë dënimin, do ishte në burg sot, do ishte gjallë, do kishte ndodhur. E mori pafajësinë, doli, ndodhi pastaj vrasja barbare. E kam ndjekur me vëmendje unë. E ke ndjekur rastin e Arapit? Sigurisht, po si mund të ndjek? Me ç'duhet merrem tjetër, se tani s'kam ndonjë punë shumë të rëndësishme. Më kanë lehtësuar. Nuk ikën dot nga profesioni. Dhe, po jam qytetar, jam i vëmendshëm për jetën shoqërore, jo vetëm profesionale, po dhe politike. Se këtu jetoj, nuk ika në Amerikë, si shëndrova, po ndajta këtu për të bërë Shqipërinë dhe do bëhet, dal nga dal, pa humbur shpresat. Këto të trishtojnë sigurisht, këto ngjarje dhe këto protestat e dhunshme. Fakti që ke ardhur sot edhe flete, dhe qytetar aktiv tregon që se ke humbur shpresat. Se ne këtu jetojmë, po humbur shpresat asaj. Sigurisht. Megjithatë unë kam në lidhje zonjën Arapi. Zonjën Arapi sepse këm nguli, vetëm një moment, këm nguli që duhet të jetë. Mua më vjen keq që sa më shumë ajo flet aq më shumë duket sikur është pistë e vrasjes. Ne sqaruam Rudina, unë sqarova jo pa qëllim që për momentin prokuroria dhe policia dhe zoti Llamalari do bënte shumë të mirë të që ta sqaronte edhe më qartë. Dhe është aktiviteti dhe biznesi ku ai ishte përfshirë kohët e fundit, pra vitet e fundit, që do thotë sigurisht që policia do të jetojë të gjitha pistat dhe të gjitha aspektet e jetës së të ndjerit, patjetër që do të rihap dhe do të marrë të gjitha ngjarjet e mëparshme ku është dyshuar, konfliktet që ka patur, rrethin e tij shoqëror, etj. Zonja Arapi është një zonjë e cila do të ndërhyjë dhe zonja Arapi është një zonjë që unë e përgëzoj vetëm për një aspekt që ka patur durimin për të trokitur në të gjitha dyert e drejtësisë dhe institucioneve për të kërkuar drejtësinë. Janë të rrallë ata që e bëjnë këtë gjë dhe me shumë durim. Zonja Arapi, të kam në linj? Çështjes të kam? Po na dëgjon domethënë çfarë po themi për ju? Po dëgjoj. Atëre, do të shtosh diçka nga çfarë ke thënë më shumë? Apo unë desha të lisja direkt me Rudinën. Po? Edhe desha të thoja një dy fjalë. Më falë, unë dëgjoj keq zonjën. E kam të qartë
situatën në cilën ndodhin, në gjendën tuaj emocionale, po të lutem që të dëgjoj pak më mirë zonja Arabi. Mund ta kresh zërin, po, shumë koncize. Po ndroj vend se nosta ka bëhet dhe kjo, nuk di të të ja. Po ta shisim dhe gjanë. Alo? Po, ju dëgjoj. Flas me Rudinën? Jam Rudina dhe je live në studion e News 24. Përshëndetje, mi mbrëma Rudina. Mi mbrëma e dashur. Unë jam Vjosa Arapi. Pas një gjarje së mam, më ka arë policia dhe më ka marrë në shpi. Të kanë marrë mbrëm? Po, më kanë marrë mbrëm. Më përgjë shumë qelsëm. Kam bato investigimet e veta. Denja në 4 gjysëm duket njësit kam qenë atje dhe janin e kam pak të ndjerur, se nuk jam edhe një, me thamë drejtën, kam kalu një para infarkt para një javë. Edhe desha thoja që në vinqët që si zbiq, Jurgen Kurti, edhe që ishe autori vdekjes burritin, por që nuk kam kërku asje vdekje në ati të Rudina, kam kërku gjithmonë drejtësi, edhe do luftoj deri në fund për të drejtësi. Sepse vran burrin tim një njeri të mrekullueshëm, një njeri turp, ishim punë tonë në sapë tonë. I bom dhe Rudina, gjitha vdekjen. Jam e lemeritu ku kam digju ato bërtit me të mamës Jurgenit, për së dhe qëtë shpirti, se jemi nëna, jemi gjyshe. Kërkoja drejtësi o vdekjen ati. Nuk di se që të them. Kam shumë mbështetës që mbështesin. Gjithë mbështesin. Pa ma unë do të kërkoj drejtën time deri në fund. Sepse nuk I kishin faj. Po, kishe hy Jurgen Kurti, në burë, që në fillim ku vrau babën e vetë Rudina. Zonja Vjosa. Burin të do ishte gjallë. Oke. Unë të falenderoj. Shke diçka në Sarko? Po thoshe diçka? Se nuk po të dëgjoja, nga që I kam të gjitha zhurmat në vesh sot. Më bëri përshtypje do dhe në arshtetimi I zotit në tatë që ishte pëthuaj se I njëjtë në të njëjtën linjë me atë të zonjës, që në momentin e parë, do të thënë, duhet ndodhte një jetim, do të thënë, I thelluar I procesit për të vajtur të atë diagnozë që është saktë. Më mirë në burg se sa në varë. Ndërkohë që jam dakord me zotin zv.ministri që këto janë detaje që nuk jepen publikut, por besoj që me I vajtur një njeriu, do më thënë, plak njeri, do më thënë, tani, kur ka qenë një javë për para infarkt në shtëpi dhe me të marruar është sasi shumë, do më thënë, nuk shë lejushme në gjitha llojet e kodeve, do më thënë, sepse... Po, vetëm, duke e pasur parasysh që kemi në tani, unë bëhem me Klodin edhe them që... Jo, të gjithë bëhemi, Jo, bëhem me Klodin, një pikë, jo në pikën që mendojmë ne. Është njerëzore të mos... Sepse a ishë brenda profesionit vetë dhe ashtë diskutohet. Në momentin e parë që u akuzua për vrasjen e babait dhe policia gjyqësore, policia në vendngjarje, prokuroria dhe pastaj gjykata në fund, këtu është faji I parë, I cili po të arjetosh të ngrihet grup pune, prokurore përgjithshme, të sakto njerëz, për të nxjerrë mësim, është një plagë e madhe, është një plagë e thellë, s'është I pari, s'është I vetmi. Janë me 10 personazhe të tij të rrezikshëm, të cilët për shkak të mbështetjes financiare, miqësore, të futur me një fije, me një politikë të korruptuar, që janë të lidhur me botën e krimit, nuk po them 100%, po sigurisht që ka. Atëre ç'ndodhi? U vra burri bocë, burri kësaj, që e kanë vrarë në mënyrë barbare, në vrasje siciliane, me dhunë, është me të mërshme se sa të hashin plumë, edhe mbyllë. Si I thonë, më një fund me të merë, apo një të merë pa fund. Kështu e ka mbyllur. Përsëri drejtësia, përsëri çalon, dhe përsëri merë pafajësinë. Vrasja që I ndodhi dje, as kush s'është I sigurt, as policia Tiranës, as policia, as prokuroria, që këtu është hakmarrja që I bie asaj fakiret që s'ka li, nuk e di, ose mua nuk më takon që të vë dorën, sepse sigurisht që duhem prova, ama ai mund të ketë hesape të tjera, të pashlyera, mund të ketë probleme të tjera. Po sigurisht, këto do t'i provoj, si thua shkoha, këta kur të jetojnë, ky Jurgeni, që është vrarë dje, mu mos ke lidhje fare me Arapin, që I kanë shkuar asaj nënës në shtëpi, kanë verifikuar policia do prova, do ta mbyll një, si thuash,
një situatë, thotë, s'kemi punktu tani, do shikojmë një situatë tjetër, kuj ka lidhjet. E do vazhdojnë, sigurisht, do vazhdojnë. Problemi është fenomeni. Do ishte shumë rëndë. Është fenomeni. Ajo që ngacmoi në fakt në studio ishte momenti kur... Për shembull, ajo zonja, do të thënë që ka qenë me para infarkt, një javë, do të thënë për para një javë. Është kodi procedurës penale, që e parashikon, dhe ju lutem, në momenti që ndodhin një ngjarje, të gjithë personat që mund të kenë informacion me mbi ngjarjen, zotëria e di më mirë, duhet të jetë aty. Sepse me kalimin e kohës, edhe logjika e do, që njerëzit e harrojnë. Pra, ti nuk mund të bësh gjyq për një ngjarje pas disa vitesh, sepse dëshmitar tjetër është një informacion që humbet. Dhe prandaj është sa është e freskët dhe për pjesën njerëzore pasaj, unë jo më kohë të refuzova kategorikisht për komentuar mbi raste konkrete, edhe në rastin e zonjës nderuar, unë e kuptoj dhe çdo person që po e ndjek këtë emision e kupton që ajo ka një dhimbje sot dy fishe. Dhe çdo fjalë që mund të themi ne këtu duhet të jetë shumë sensitive, shumë kujdesshme. Prandaj, e para nuk më takon flas për këtë, por pjesën pse shkon policia ose policia gjyqësore ose prokuroria është detyrim ligjor. Njëri zoti Llamalari, është procedurë standarde e policisë që të marrë dhe të hetojë të gjitha pisat e dyshuara. Dhe do ata të gjithë personat që janë të përfshirë. Policia me mua është mirë thotë derisa kanë marrë paragjykon njëri polici në këtë pjesë. Rudina, e di ku është problemi? Problemi është këtu që ne kemi sot një viktim i cili ishte një thjesht dua që të vazhdoj ideja zonja Ljoza, ju pafshin se u larguam nga linja për shkak të Rudina, se duhet i vëmë pikat mbi, mos e lëmë që të kalojnë. Nuk po paragjykon njëri, përkundrazi policia ka bërë shumë mirë që merret dhe zbaton me rigorozitet procedurat standarde ligjore. Që gjë e parë që do bëj, do shkoj në shtëpinë, banesat, vendet ku ka persona ku dyshohet dhe që sigurisht kanë konflikte të hapura. Këtu nuk ka asnjë lloj diskutimi, dhe është procedurë standarde. Ajo çfarë sipas mendimit tim duhet parë është fakti që policia e shtetit dhe zoti Llamalari refuzon me të drejtë apo pa drejtë, nuk di ta them këtë gjë, më duhet ta rimendoj edhe një herë këtë pjesën pastaj sa i përket anës ligjore, nuk po më jep një detaj ose një informacion të saktë nëse ky person i ndjeri ka qenë në vëzhgim nga ana e policisë, sepse sot që po flasim ai kishte një aktivitet të dyshim, që do thotë ne jemi përpara faktit që po t'ishte parandaluar dhe po t'ishte hetuar si duhet në ngjarjet e mëparshme, por edhe tani kur në këtë situatë ku ishim, po t'ishte hetuar për aktivitetin ku dyshoj që ishte përfshirë, mund po s'kishim ardhur deri këtu, pra në një farë mënyre puna parandaluese do duhet, sigurisht, asnjëherë nuk mund të arrihet në perfekcion, po do duhet që policia të jetë më e vëmendshme ndaj eksponentëve kriminal. Sepse ne nuk e mbulon dot, zoti Avari, unë edhe ju njihemi prej vitesh dhe e dim shumë mirë se si policia ka problematik. Sigurisht nuk është policia 20 viteve më parë, as 10 viteve më parë, ka bërë pa diskutim shumë hapa përpara, sepse evolon me kohën dhe këtë nuk kemi pse ta fshehim, por patjetër që për këtë arsye duhen politika shtetërore për të patur një polici më solide, me më shumë njerëz për të punuar, me më shumë profesionistë, me më shumë vlerësim, me më shumë kapacitete, gjitha me radhë. Kështu që në këtë kuptim dhe bëhet shumë mirë, dhe të gjitha mediat e transmetuan këtë lajm, sepse në fund fare kjo duhet bëhet, dhe duhen vlerësuar, dhe duhet ketë kritere meritokracie, dhe duhet ketë vlerësim, nuk mund të hidhen zyrtarët e lartë policisë në rrugë me një të rënd të lapsit se erdhi një ministër dhe iku një tjetër, por nuk është vetëm në rastin tuaj, zoti Llamalari, mos e merr personale, po them në të gjitha pushtetet. Zoti Avari e din shumë mirë që sa herë është ndruar pushteti, kur mori Dajua përgjegjësinë e vrasjes babait. Këtu fillohet. Sigurisht, po sistemi kalbu ka sjell këto pasoja. Sigurisht që faji nuk është vetëm i policisë, por po të punojë policia si strukturë e parë, si ajo që përballet gjithkohës me krimin, pa diskutim që mund të jemi në një situatë tjetër. Tani ai po është ka policia zoti Avari, po thotë që policia është e drejtësia që jala. Ne mund t'i bëjmë lektorin, maestron policisë, se mund t'jetë më mirë. Ndodhin si në çdo vend të botës. Dhe në asnjë vend tjetër të botës nuk thonë që policia. Riflasim përsëri në pjesën tjetër. Me njëherë, Dritare për Rudinën, mos u largoni, të tjerë të ftuar, të tjera debate, është një debat nga ata që kërkon shumë vëmendje dhe unë e shoh që kam të gjithën për shkak të pyetjeve që u dërgoni, edhe të pyetjeve të cilat janë bardhëzi. Jeni o me këtë o me atë.
Jemi duke folur për rendin, për situatën e rendit në vend, për vrasjen e Jurgen Kurti, do t'i rikthem përsëri asaj vrasje dhe vrasjes tjetër tek liçeni, u vra një burr, ndërsa po vraponte me djalin e tij. Ka një dosje që do ta tregoj për herë të parë Klodiana Lala sot, por para se të vemi atje, do të ndalojmë tek Partia Demokratike, është në zyrë antari kryesisë Partisë Demokratike zoti Ali Beja, i cili do doja ta pyesja saktësisht për lidhjen e politikës me situatën e rendit në vend. Zoti Ali Beja, mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Shikoni rritjet kriminalitetit, rritjet agresivitetit, rritjet një fryme që i bën dëm jetës sonë përbashkët, se në fund jetojmë gjithë në një njëjtin komunitet, për shkak të situatës politike në vend? Jo, nuk ka lidhje me situatën politike. Nëse duke më pyetur për temperaturën e kohës së fundit, pra për debatin politik, po themi, opozita jashtë, opozita në protest, policia që elmon protestuesit me gazlotësjellës e shiacit, nuk është kjo. Kjo në fakt është kulmimi një situate e cila ka së paku 5 vjet, që kemi arritur në këtë ditë të zezë në fakt për rendin, për qetësinë, po sigurisht edhe për organizatën e policisë. Nëse më lejon shumë shkurt, mund ta bëj një panoram të shkurtur për të kuptuar nëse ajo çfarë u thash është e vërtet apo jo. Dhe në fakt, për ta filluar, mjafton të shohësh një nga çështjet kryesore që është lakmusi për të parë se ku është situata sot. Edhe që është pikërisht treguesi i lidhjes së policisë me krimin. Normal, në një shtet civil, këto du janë forca që janë gjithmonë në përplasje me njëra tjetrën. Policia shërbim të ligjit, krimi në burg. Në fakt çfarë ndodh? Të paktën prej 5 vitesh, duke filluar të paktën që nga 2014, se po flas 2013, të dhënat që tashme janë prova, janë bindje të njohura brenda, por edhe jashtë vendit, tregojnë fare mirë në atë stinën famkeqe të kanabizimit të vendit, sot në analet më të zeza të policisë shtetit, çfarë do rezulton? Po të rezulton një shifër për 128 drejtues policisë në kërkim, për shkak të asaj situate. Por rasti Zagani është një nga rastet më shembullore që tregon se si policia është e lidhur në krim dhe nëse ka ndonjë individ që për shkak të profesionalizmit apo shkak të inercisë së zbatimit të ligjit dëbohet edhe është atje ku është. Apo t'ju jap edhe rastin tjetër, komisionin hetimor. Komisioni hetimor Tahiri, që është një nga mjetet, komisioni hetimor është një mjetet që parlamenti mund të kontrollojë se si situata e rendit apo e policisë funksionon. Në jo mbani mend, për 6 apo më tepër muaj, policia e shtetit nuk solli një fije letër edhe pse ligji e detyron, dhe detyron madje edhe si një mekanizëm i kontrollit ndaj qeverisë, ndaj parlamentit. E sot që po flasim në fakt nga ajo stinë e zezë e kanabizimit, ku po thuaj se gjithë kupola drejtuese e policisë u përfshi në të vorbull kriminale, sot që flasim në fakt janë plot 200 punonjës të policisë në atë kohë të përfshirë në këtë vorbull tashashit dhe sot janë drejtues lartë e shefa komisariatesh. Po të flasim vetëm për një gjë, zoti Ali Beaj, që të ndajmë pak kohën dhe ta kthejmë në një lloj debatit, mos jetë vetëm informacion nga Selia, meqense jemi në një debat televiziv. Vetëm bëjmë një pyetje, dhe rikthehemi. Shumë shkurt, të mbyll këto gjëra dhe më së ndaj jam i hapur pa pasur asnjë lloj tendencë, as për ndërhyrje, as për të bërë zor. Momenti i dytë i cili është i rëndësishëm, mbani mend, dështimi i vettingut në polici, apo jo? Domethënë brenda një viti, 2 ministra të brendshëm, ai që ishte dhe ky që është, sollën këtë situatë ku me tamtamet në dha vettingu polici, do të sillte policinë e re, ndoshta jo atë që deshën, atë që deshte Tahiri, atë që deshte Xhafa, ndërsa policia që dolleshi sot e ndryshoi ligjin. Cilat janë rezultatet, Rudina? S'ka filluar ende, por po ju them një gjë tjetër. Për shkak të asaj situate, një oficer i policisë vrau veten nëse mbani mend. Për shkak të terrorit dhe të dhunës dhe të pasigurisë. Tani unë po t'i kthehem rast pas rasti, unë nuk është puna që se mbaj mend, po nuk mund të debatoj për çfarë mbaj mend. Do të thënë nuk jam Unë jam i kujdesshëm për të dhënë vetëm fakte publike dhe jo komente të Selis, sepse do ta kisha shumë të thjeshtë e pastaj ky do ishte i debat edhe pa vlerë. Në fundit, policia është e shtetit, nuk është as e jona, as e asnjërit. E vërtet. Dhe treta, ajo që është më e rëndë, Rudina, besoj unë,
është politizimi i policisë. Po ja bëjë them vetëm kaq. Po ju kujtohet, besoj, thirrja në mes të fushatës e Diramës që u thoshte policëve pasi të marroni detyrën, hiqni kapelet, bëni votën për Partinë Socialiste? Apo në rasti tjetër, ku faqja zyrtare drejtorisë vendore të policisë në Tiranë, në Facebook, i bën një hon veprimtarisë politike të ministrit në asamblenë e Partisë Socialiste të qarkut shkondër. Apo edhe fenomeni tjetër, nuk duhet të harrojmë. Sot, që flasim, në organizatën e policisë së shtetit janë plot 534 sigurimsa, të cilët nuk duhet ishin në fakt. Një makti së shkuarës. Është një tmerr për shqiptarët. Dalojmë vetëm pak se më bie që do marrë gjithkohën zoti Llamalari për të shpjeguar, pastaj dhe me ikën gjithë vëmendja. E fundit tu që ta mbyll. Që ka ndodhur para disa ditësh, ishte kolegu im Saljani që sapo e tha para disa ditësh. Policia e shtetit nuk merret as me vrasësit, si ato që juve diskutuat ju kohën parë, apo dhe shumë vrasje të tjera, por jo, vjen para selisë së Partisë Demokratike dhe përgjon opozitën dhe kryetarin e opozitës. Pra e kuptoni se çfarë ka ndodhur. Dhe e fundit që ta mbyll pasandaj është një nga ngjarjet më të mëdha që u deklamua më të madhe me thënë të drejtë dhe sigurisht që bënte edhe një hon politike ishte edhe çështja e operacionit të famshëm Forca e Ligjit. Apo jo. Filloi u mbështet edhe nga ish ambasadori amerikan në këtë rast Donald Blue dhe ish ministri Fatmir Xhafa. I mbani mend shifrat? 40 organizata kriminale dhe 4 klane mafioze. Dalojmë tani një sekond. Ku janë sot? Sot që flasim, kemi një ish ministër Tahiri që është duke gjykuar, një ish ministër tjetër Xhafa, i cili e dini fare mirë historinë për përfshirjen në çështjen e të vllajt të vet, dhe kemi një ministër sot, Sander Leshi, i cili do të mbahet mend historinë e këtij veti, e di si apo jo, si Ali Kimiku i Irakut, që helmoi popullin e vet me gaz lotësiellës e me shiacit, siç ndodhi në protestën e fundit. Ja, kjo është gjithë panorama në 5 vjeçare. Tash më strego pralla publikut tash se nuk lën aty ambasadat e Amerikës që është aty afër të hedhësh helm kimik të tjerëve tani. Tani do të shiko se kjo dëmton Partinë Demokratike, nuk të dëmton tyre. E dish do me thënë, hedhësh helm kimik ti, po e kishin marrë dhe e kishin syrgjinon Soramën tani në kishin hedhë me Zoqanit. Gazin lotësiellës të hedhur në mënyrë të kundërshme, jo në mënyrë disproporcionale, pa paralajmërim. Pra kjo është ajo që është policia e shtetit e cila është në dorë aty që është kryeministri Paniku i cili e ka zënë dhe që drejton forcën shtetin, policia e shtetit në fundit, e drejton kundër publikut vet. Kjo është drama e madhe që ka pësuar ky vend sot. Kjo është arsyeja në fundit se përse Rudina ti sot me shumë të drejtë organizon për shkak të dy ngjarjeve që kanë ndodhur, dy vrasje domethënë, kam përshtypjen fatkeqësisht do duhet të organizosh edhe tjetër emisione për ngjarje makabre që ndodhin sepse kjo polici, ky shtet, kjo qeveri aspak nuk ka as merakull më të vogël për atë që quhet rendi, qetësia, jo. Zoti Alipia. Thjesht dhe vetëm për mbrojtjen e vet. Një pyetje të lutem. Po, Klodiana. Më dëgjon? Të dëgjoj. Atëherë, pyetja ka të bëjë me këtë, sa herë që ka situata të tensionuara politike, sigurisht që krimi organizuar hidhet në revansh. Dhe për ta luftuar gjithë këtë shtim të kriminalitetit, si që thoni ju, por edhe për të parandaluar ngjarje të rënda kriminale, por edhe për të goditur ata 40 grupe, që në fakt 2 prej cilave janë goditur, grupi Bajri dhe grupi Avdylaj, janë një pjesë e madhe prapa hekurave, do duhet vullnet i hekurt politik për t'i bërë ballë gjithë presionit dhe për të luftuar krimin organizuar. A mendoni që mënyra se si ju po silleni po e dëmton në fakt luftën e policisë së shtetit dhe institucioneve për të goditur krimin organizuar? Atëherë duke më thënë që protestat që bën publiku shqiptar edhe të organizuara nga opozita, të cilat drejtohen kundër keqeverisjes, së pari, kundër lidhjes së krimit me pushtetin së dytë, të korrupsionit masiv që ka kapur, këto janë mjete të cilat dëmtojnë luftën kundër krimit? Ja, absolutisht, kjo është një logjikë që nuk qëndron. Në fakt, situata, unë jam dakord me atë që thua ti, në fakt, do duhet që policia e shtetit të jetë neutrale, të zbatoj ligjin nga gjitha anët në fakt,
Dhe po ju them vetëm një sken fare të vogël. 2 orë më parë, Klodi, 2 orë më parë, FNSH-ja, policia, shkuan te Onaza, dhe si duket kanë edhe një plan për të bërë një reprezalje atje, ku nga njëra anë e barrikadës ndodhen qytetarë që si të gjithë ju, unë dhe kushdo tjetër kërkon rende dhe qetësi, mbrojtje të shëndetit, mbrojtje të pronës, dhe shkon sulmon ata. Ndërkohë që nga ana tjetër e barrikadës qëndron Edi Rama, Damian Gjiknuri, Afrin Qendro, të gjithë këta të cilët për 1 kilometër duhet marrin 20 milion euro. Apo jo? Kështu që për të kuptuar, unë jam dakord që kemi një pyetje zoti Alibej. Ta mbaroj këtë argument. Pra, jam dakord me faktin që policia do duhet mbështetur. 1. Do duhet lënë qetë në detyrën e saj, do duhet mbështetur. Dini ju që të gjithë policët, të paktën ata të rolit bazë, sot janë pasigurt për punën e tyre? Po di që kanë orë shtesë pa paguar, apo dhe pagat pa paguar, apo jo. Apo që janë në terrorin e vetingut. Është e vërtet kjo që thonë? Janë arsye të cilat e bëjnë shumë të brisht policin dhe japin dorë. Nuk është e vërtet, zoti Alibej. Thot zv.ministri nuk është e vërtet. Atëherë t'ju them një gjë të fundit, pastaj se nuk dua të bëj debat. Po do të drejtorit përgjithshëm zoti Llamalari. Kushtet benda selis nga po flet zotria. Dhe mund të flasim me kompetencë për kushtet në cilat është që vetëm ditën kur ishte mitingu ynë, protesta po e quajmë në këto, thjesht dhe vetëm për të mobilizuar për të hedhur gaz lotësiellës edhe për shije acid, shpërndahet në WhatsApp me urdhër të kryeministrit, policave, një mesazh që thoni vetëm mobilizoni sepse orët shtesë do t'i merrni, sepse edhe veting nuk do të ketë. Apo jo, e kupton se ku ka arritur situata apo jo? Problemi është se... Për edhe Rama nuk është kaq gomar dhe me Alibej, po të gjo. Gomar me brirë është, po që për çështje të ligjit. Po që për çështje të ligjit. Di pse është shpëtim, më falë, se më shpëtoja jo tani, me që për mëndet ti, po i bëra jehona sa gjëtheti. E di pse për një arsye fare të thjeshtë. Sepse një burr shteti, ky nuk ka asgjë të ngjashme me burrin e shtetit xhan. Jo, kur citon këtë vit drejt, se kjo është cili aleancën e vet, nuk e ka bërë me njerëzit e ligjit. Të paktën edhe me ata policë ndershëm të rolit bazë në shumicën e cilëve janë vërtet për bukën e gojës dhe që i bëjnë shërbim punës tyre. Jo, ky ka gjetur që të drekoj me krimin për vota e për po thoni një gjë që unë se di dhe mund të jap të drejtë. Ose mund mos jap drejt, se do ta verifikoj. Kurse ideja do të thënë që për të thënë publikut që ky i ka shkruar kështu ose kështu, s'ka rëndësi, domethënë kjo është nuk e besoj që tjetë nga goma Rama, por tani unë do të pyes për një gjë se ju jeni ekspert i drejtësisë. Dhe ju lutem, domethënë, është vërtet për të na shpjeguar dhe mua domethënë si gazetar, por për të domethënë të jeni objektiv edhe përpara publikut. Shikoni. Drama tek Astiri është një dramë pothuajse kombëtare, sepse nuk janë vetëm njerëz të Astirit, po bëhet unaza e Tiranës. Do thënë, jo është kombëtare, është e vërtet, po më ikën nga fokusi i emisionit. Dhe aty janë njerëz nga gjithë krajinat. Lumit janë plot 1000 familje që ju pret i njëjti fat. Po, pa diskutim. Dhe jo vetëm në Tiranë, po edhe në Fiere, kudo. Tani, shikoni, ka një ligj të vitit 2005, më duket ose 2006, i zotit Basha kur ka qenë ministër, pra i kryetarit të opozitës, dhe firmosur nga ish kryeministri asaj kohe, që në zona të karakterit, do më thënë, po i themi një fjalë kështu strategjik, pra ku do ndërtojnë vepra kombëtare tjera tjera, ti nuk mund të legalizohesh. Ndërkohë që ka dhe një ligj tjetër që thotë që në rast se ti nuk legalizohesh, nuk ka arsye të shpronsohesh, pra s'merr as lek. Pra, a mund të më thoni tani se në rast se, sepse ju keni qeverisur nga 2005 kur është bërë ky ligj deri në 2013, dhe në qoftë se, do me thënë, pa diskutim që sektor të tillë delikat që do bini këto, sepse që u panë gjërat e gjashme dhe kur filloi ndërtimi i bulevardit madh të Tiranës. Tani mund të më thoni se arsyetimi në 1000 kilometra të gjohë, natyrisht që i ka buar dhe ju edhe i kryetarit tuaj që i ka punët për drejt me shifrat, unë e kam para të projekt së sa është tamam. Tani, më jepni një përgjigje ju lutem të karakterit teknik. Si bëhet me ligjin e vitit tuaj 2005, në fund të 2005-ës, të firmosur 2006 nga kryeministri juaj, që nuk lejon banorët në këtë rast edhe të Astirit, që të legalizohen dhe pastaj të shpronsohen konform vlerave të tregut. Tani,
në qovë se ky ligj është i vërtet, pse nuk shkonit për një marrëveshje në parlament me kreun e qeverisë dhe të thoni, orë zotëri, kemi gabuar të dy palët, sepse kemi qeverisur këtë vend për 30 vjetë pa regula, janë ndërtuar jo 1.000 banesa pa leje, po janë ndërtuar 1 milion banesa pa leje. Unë vetë jam i sigur që nesër 90% e banesa në Shqipërisë do priqen për arsye logjike, sepse nuk furnizojnë do të me uje, do të duali kostajt e tjera. Ju tani, jemi në një problem konkret. Ju lutem jemi një përgjigje konkrete. Banorët e Astirit, po vetëm konkrete, sepse historia e që kam nga mafja ndaj kujtun. Jepet apo s'jepet? Me ligj 2005-2006. Atëherë, dhe besoj që të më besosh në atë që them ekspert teknik, unë do t'i besoj ekspertit. Jo, mund mos e besosh, por mund edhe ta politikani nuk e besoj, se besoj që jam i zotin, se sa i gazetari zakonshëm. Okej, atëherë, ligji në 2006, ligji i famshëm i legalizimit, apo jo? Po. Kishte në themelin e vetë, si logjik, një sentencë që nëse t'i kthehej një kujtesës kushdo e kujton. Në ligjin tonë në atë kohë, sentenca, linja logjike ishte legalizim, pastaj urbanizim, që do të thotë çdo njeri i cili kishte ndërtuar në mënyrë abuzive deri në atë kohë, e për të cilën mori ajo qeveria asaj kohe një ligj për t'ua legalizuar, në qoftë se do të kishte plane të tilla për t'u prishur, dhe duhet ketë në fakt, sepse ky vend do duhet zhvillohet, absolutisht po, do duhet urbanizohet, kishte një element garantisë që kushtetuta shqiptare e ka, të shpronsohet me vlerën e tregut. Dhe besoj që kjo është e logjikshme. Kushdo? Kushdo që ka zënë. Po, kushdo. Ligji ynë i 2006, madje t'ju kujtoj edhe një gjë, unë kam qenë në atë kohë edhe përfaqësues në gjykatën kushtetuese ku çështja shkoi në një diskutim midis ishpronarëve, në fakt, në thënë drejtë, dhe unë jam një nga përfaqësuesit e ishpronarëve, domethënë kanë qenë dy probleme të mëdha dhe ciklesme, me thënë të drejtë, midis ishpronarëve që me të drejtë pretendonin që toka të cilën ata do duhet ta kishin marrë u ishte zënë në mënyrë abuzive dhe së drejtës për strehim të themi të banorëve të rinj. Gjithsesi, linja logjike ishte kjo, ligji ynë i 2006 kishte këtë rregull, legalizim, pastaj urbanizim. Dhe nëse do duhet urbanizohej, do duhet të shpronsoheshin kokër më kokër me vlerën e tregut. Ky ligj në 2000 do të thënë edhe se nëse ndërtohesh, nëse ju do të ndërtonit për shembull do ta bëni dy unazën, ju do të shpronsonit e gjaja parë, diskutim gjitha parë, sepse është detyrim kushtetues, do duhet shpronsosh, që do të thotë me fjalë të varfra të gjithë atyre njerëzve, para se t'i vinin kryqet, siç e kanë vënë kryqet këta me kryqet kuqe, e keni para, apo jo, e keni. Do duhet u vlerësoj dhe me çmimin e tregujt do duhet t'i jepej paraja. Madje shpronsimi do duhet të bëhej vetëm për interes publik dhe jo për pallatet e Edmond si çdo ta bëjnë këta. Se kjo nuk lejohet. Nuk merr parasysh. Dhe tjetra që ta bëj panoramën ligjore të plot. Tani Nazar, po merr përgjigje nga pyetja që i bëri bashkë ose s'ka, po mua më heq komplet fokusin e emisionit. E mbyll që të mos në 2014, ky ligj i yni u ndryshua nga Rama, i cili tha, unë do bëj urbanizim dhe pastaj legalizim. Që do të thotë, do shkoj t'i prish, pa shpronsim, do t'i vë kryqet, si që ka vënë atyre të unazës, do t'i japet Monbegos, si që edhe ja ka premtuar, dhe pastaj kujdo edhe mund t'i legalizohet. Ky pra është ndryshim esencial, është ndryshim në ligj, është ndryshim në moral, është ndryshim në qasje të pushtetit ndaj individit. Jo, se jeni deputeti i Fierit, dhe Rama ka prishur në gjanicën e Fierit. Ti mund ta verifikosh. Këtë që unë sapo thash, verifikosh, se verifikimi është shumë i thjeshtë. Po. Shiko, do të them edhe datën janë prishur në për afër universitetit, ose në gjanicën e Fierit, në Fier nga ju jeni afërsisht deputet, janë prishur ndërtime pa leje dhe nuk janë dhënë as i kokër paraje sepse se janë legalizuar. Por në momentin që ato janë legalizuar, atëherë pronari është dëm shpërblyer me vlerën e tregut. Pra ka një finte të vogël. Jo, kjo është për të verifikuar.
Mund të pyesni. Po më pyetët për një çështje që do bëj një emision të plot për Astirin sepse për sa ju do ta bëj patjetër sepse nuk po paron, duke sikur do zgjidhe nuk po zgjidhe, do rikthehemi me temën e Astirit. Ndaj publikut. Në fundit edhe ai çfarë do diskutojmë ju sot se çfarë qasje mban policia, që u thash në fillim, kjo është figura e shtetit. Kjo ishte e rëndësishme, kjo ishte thelbi i takimit të kësaj mbrëmje në Dritare. Është qasja që ligji jamun, dhe e dini se sentence kujt është kjo, dhe se interesat e publikut aspak nuk mbrohen. Ka probleme për policinë kjo mënyrë të përplasjes, të më krijon probleme politika për policinë? Minimalisht, pa kaluar të politika, dhe realisht nuk duhet bëjt debat, sepse në fakt debati më i mirë që mund bëjt ishte në parlament, po zotrin parasysh e tyre kanë zgjedhur të për pjesën e shiatësi çau për helme tjerë. Më kujtoj me njëra atë pjesën e solapsave pisolet, dhe prandaj më duket shumë e cituar dhe nuk duhet të merrem debat. As kryetari i tij nuk e ka thënë, ai që refuzoi debatin me njërin nga panelistët këtu, po besoj kryetari i tij, kështu që nuk është debat mes nesh kjo. Tjetra, për pyetjen tuaj, po sigurisht që ka impakt, s'pari impakt të prekshëm që ka të bëjë me menaxhimin e burimeve njerëzore në policinë e shtetit, që do të thotë nëse ka evente tubime aty këtu masive e tjera. Problemi është që policia ka një numër efektive që duhet të aktivizojë aty, që do të thotë kohë, energji njerëzore, para, gjithçka e shpenzuar aty, që do të thotë më pak vëmendje e alokuar ndaj çështjeve që vërtet kanë interes për vendin dhe ato çfarë ne folëm para ndalimit e tjerë. Pra në këtë aspekt askush nuk mund ta mohojë këtë. Pjesa a ka lidhje politika dhe diskursi politik me kriminalitetin, unë mendoj që ka, dhe zotria e tha edhe më parë, e pohoi edhe gazetarja, e thonë dhe shumë studime, e kanë thënë dhe librat e shenjtë që dhuna, violence begets violence, dhuna po dhunë. E kanë thënë dhe mendjet ndritura. Tani, nëse kemi një çift në familje, ku babai i rre përdhunon, fyen, kërcënon nënën ditë për ditë, po qa presim nga ato fëmijë, si do rriten ato? Do rriten të traumatizuar, do ta shikojnë si mënyrë normale të komunikuarit të dhunë, këtë presion psikologjik, krimi, fjalët e ndyra, gjithçka që adresohet pa evidenca, pa prova, dhe ato çfarë u thanë, që janë për sa më përkasin mua, për pjesën e policisë, e orareve shtesë, të papaguara e tjera. Unë pa e ditur fare që do vinte kjo, unë e thash që në fillim të emisionit, që ishte pikërisht në 2012, ku Departamenti Amerikan i Shtetit thoshte që përpjekjet e policisë në luftë kundër drogës vazhdojnë të pengohen nga mungesa e burimeve, korrupsioni dhe presioni vullneti politik. Kjo është e gjitha. Gjyqi vazhdon dhe sot. Nuk e ka thënë raporti, këtë mund ta thoni ju. Raporti i Departamentit Amerikan Shtetit nuk e thotë. Unë zotri kam të drejtën ta them se marr fakte për ditë nga terreni, por lidhur me orën shtesë pati një urdhër të drejtorit të përgjithshëm. Të lutem, po kam të drejtë, unë jam gazetare dhe unë e di shumë mirë misionin tim. Të drejtën nuk e përcaktoni ju. Të drejtën nuk e përcaktoni ju. Kam qaftësi për ta përcaktuar. Atëherë zotri, po jo, nuk keni vlerësues e policisë ju. As ju as zotria është një urdhër i drejtorit të përgjithshëm policisë së shtetit. Dhe më pas, po zyrtarisht ju vetë keni thënë që është ndryshuar ky urdhër dhe do të jepen orët shtesë. Dhe orët shtesë nuk janë problem vetëm tani. Orët shtesë të punonjësve të policisë janë problem për vite tëra. Unë bajmën dikur kur zëvendës drejtor në mos gaboj më ishte Shemsi Prenqi, bëj një debat aq i madh për orët shtesë, sa nuk e ke iden. Domethënë policia është keq trajtuar ndër vite nga të gjitha forcat politike. Për këtë historinë që sot policinë e kemi qelibar, këtë se pranoj se më duket po këtu ta tani. Po jo, këtë nuk e thot. Tani mos e çoni në ekstrem. Të lutem, policinë sot e kemi me 125 punonjës policie të përfshirë direkt në çështjet e trafikut të drogës, me 3 ish zyrtar të shpallur në kërkim si antar të një grupi të strukturuar kriminal, ku është i përfshirë dhe ish ministri Brendshëm, dhe na thoni që
Kjo është policia dhe pikërisht për këtë gjë, bashkë me zotin Avari dhe ju ishit këtu që sigurisht ka përmirësime, por ka shumë punë për të bërë. Dhe këtu duhet ta pranoni. Ka shumë punë për të bërë. Fakti që ju citoni se është bën ata në të shkuar është për bëni Fakt tek një ngjarje e cila ka përditur një opinion në lidhje me shtyllat e dritorit në Laç. Më lejoni të kthehem këtij debati sepse ju më shoni nga një debat ke tjetri dhe unë nuk arriti që të thej asnjëri që është duke më dëgjuar. Gjë që është qëllimi i këtij emisioni. Nuk duam të nxisim dhunë, duam që të thëmë njerëz. Okej. Klodi, shumë mirë, aty rritë, shtylla tensionit. Jo, aty kam nevojë që ndroj. Një përgjigje se si ka mundësi që ka agravuar situata të përfshirë në debatin për shtyllat e tensionit të lartë. Dy ngjarje, pra që opozita dje u akuzua një vrasje. Ne kemi patur 6 gra të vrara. Po të lutem tani. Klodi, vrasje në 2012-ën, 122. Në vitin e kaluar 5 vjet. Tani kjo është shifra tabloid. Nuk po flas për vitin e kaluar më zotri, unë po flas për partije dje dhe sot. Jo po flas për 3 ditët e fundit. Po flas për nuk shes lajmi zotri. Unë informoj opinionin publik për të vërtetën. Të lutem ki kujdes me terminologjinë dhe ki kujdes me të shprehurën. Po të lutem, sepse unë nuk ju fyr, jo nuk shesim lajmin. Ne informojmë, të lutem. Duhet kërkosh falje për këtë që shesim lajmin. Ne informojmë opinionin publik për të vërtetën. A më sqaron zotri si ka mundësi dhe si e shpjegoni ju situatën që ka 2 vrasje në 2 ditë, ka shkatrim të shtyllës së tensionit të lartë, po të lutem pra të thuash, ndërry që të qetësojmë situatën. Jo për tu, po ju do të nasë zoti Llamalari, zoti Avari, nuk ju drejtuar përgjigje në vend të zv.ministrit. Jo, nëse zv.ministri është në pamundësi për ta kryer, thot nuk kthej përgjigje, do të jam pamundësi. Të lutem. Po flasi ish zyrtari i policisë Tiranës. Për herë tretë, nuk ta jap më sepse nuk po sërish. Për herë 100 ky është misioni im për të informuar publikun. Vazhdo në misionin tonë. Po misioni im me çështje detaje konkrete që nuk janë punë ime. Këtë mision kemi. Trazirat politike. Trazirat politike. Duke filluar që nga 16 shkurti. Protestat e dhunshme kundër policisë shtetit. Çdo gur i hedhur mbi kokat e policisë është një vot më pak për forcë politike që organizon këto protesta. Huliganët që u dalën ato dhjamrat mbi bark, ndeshën me djepët e pafajshëm të veshur me skafandra dhe presin dhunën e tyre. Dhe zguxojnë dot i prekin me dorë, se thot policia po ushtron dhunë. Shiko, ke zotin Alibeaj, ndërkohë në linjë që duke të dëgjuar. Unë jam duke folur, zoti Alibeaj le të dëgjoj. Se kështu kanë bërë ata ku kanë qenë pushtet. Kam bërë dhe unë, po jo, s'kam patur rast të përballesh ndoshta. Po i kam bujtur gurët, po nga kjo pozitë sot në vitin 2000 kur kam qenë drejtor policisë Tiranës, i shkatërruan, sa i dërgova informacion, sa liberishës me atë Zef, ai artisti, thuaja, kush artist? Artisti i... Zef Deda. Jo, Zef Deda, Zef Bushati. I thash, thuaj të lutem që na shkatëruan. Tani, sa herë ka situata politike, trazira, në këtë vend të lodhur, të raskapitur, krimi gjen situatë dhe vepron, pa diskutim. Ashtu dhe. Kjo është taksative, është dorme, sepse policia përqendrohet populli, qa do dohet sot, qa do shkatrojnë sot, qfar do djekin sot, përqendrohet ndërkombëtarët, e kanë mendjen shkollarët, studentët, të traumatizuar, dhe ata nuk kuptojnë se çfarë gjendje shpirtërore kalon ky popull. Këto ditë që vazhdojnë, që na kanë stresuar shumë, kemi 30 vjet me shpresën. Këtu vetëm çështje pushteti dhe kur të drejtat dhe ekonomia e popullit. Aty kanë qenë le të jepin lukë të artë, të hanin dhe të pinin shqiptarët. Dhe këto gjëra nuk ndryshojnë, edhe Shqipëria nuk ndryshon dot për 24 orë, po do kohën e vet sigurisht. Zoti Alibeaj, është duke folur zoti Avari si një ish polic, si një drejtues policie. Dy vrasjet që ndodhen këtë javë. Ja, një moment. Krimi. Po, një sekondë që ta kthejmë në debat, se kështu pastaj. Okej, më fal, nuk mendova që. Po, zoti Alibeaj. Sigurisht që jam këtu jo për të bërë debat me ndonjë nga panelistët, as personalisht, as me idet po. Pra ideja që hidhet aty është që me që ka trazira politike, që në fakt, në fundit, çfarë janë protesta popullore, po jo? Po besoj që ju keni dëgjuar të gjitha deklaratat edhe të ndërkombëtarëve, të cilët i fillojnë gjithmonë me protestat janë një ushtrim demokratësi. Dakor? Por jo dhunë. Shtu që për këtë arsye, kushdo që thot që për shkak të protestave krimi ngre kryje, o nuk e njeh situatën,
ose është dashakeq. Në fakt, nëse do të marrë një analizë të protestave, kanë të paktën nga 16 shkurti e këndej, apo jo? Ka më parë, nuk është se ka pasur protestat të tilla. Shumë kanë pasur në një protest brenda parlamentit, në një vezë hedhur, apo dhe në një bojë hedhur në fytyrën e nxirrt të kryeministrit. Po të paktën publiku nuk është se ka qenë i agituar. Në fakt, në këto 5 vite, duke filluar nga 2014, qoftë edhe për ata të cilët janë marrë me policinë si zotëria në fjalë, e di fare mirë që krimi ka pasur kulmin e vet pikërisht në momente qetësie, sepse ka pasur në krah dhe mbështetje pushtetin, po nuk ka moment ku krimi ka qenë më kryelartë se sa 2014, 2015, 2016, koha e artë e kanalizimit, apo jo. E bashkë me të, edhe kriminalizimi i politikës deri në parlament. E vërtet është kjo në shifra, që kjo është koha e artë e krimit në Shqipëri? E vërtet është kjo? Dhe jo vetëm kaq. Ta mbaroj sepse nuk mund të debatojmë Rudina për çështje që tashmë janë shkruar në raportet brendshme apo raportet ndërkombëtar. Nga një stin e fort kanabizimi ku eksportonim drogë unë tek Tritoli doja të ndaloja pak. Tek Tritoli sepse ajo krijoi një situatë të frikshme dhe një rikthim në kohra të shkuara, do të thënë, ne jemi qytetëruar tashmë si vend. Diçka do them edhe për atë, por është mirë që të mos u mbasim të tërën duke u marrë me elemente fare të vogla. Pra dhe një herë, për të qenë të bindur, krimi ngre krye, gjen mbështetje, atër kur pushteti e mbështet. Dhe ky pushtet e ka mbështetur. E ka mbështetur në zgjedhje. Po kanë hanë pin me vangjush dakot, një qet avdylajt, apo në Dibër, apo në Elbasan. E bani mend në Elbasan apo jo? Në Elbasan ku ai kriminali e mori para policinë, e bani mend videot, pamjet. S'kishte protesta popullore në atë kohë, apo jo? Do të pyesë ekspert prapë do dhe e fundit për atë që më thatë lidhur me Tritolin. Po mjafton vetëm kaq të kuptosh, ngrihet zonja ministre Spiropali, pa bërë asnjë atim, me që do flasim për prova, apo jo? Me që do flasim për hetime. Ngrihet në deklarat dhe më herë akuzon opozitën. Ju të opozitës keni vendosur Tritol. E kupton se sa të papërgjegjshëm janë këta për rendin, për sigurinë, për jetën e njerëzve. Jo thjesht dhe vetëm e kanë fakti si të hedhin baltë ndaj opozitës 1 dhe ndaj publiku 2. Sepse ajo çfarë diskutohet tashmë aty në studio është me që publiku shqiptar është ngritur, kjo që nga një sjellje e cila i shkoka për shtat krimit. Jo. Është siç duket, kohët e fundit, sjellja e vetme për të koputur nyjen gordiane të lidhjes krim dhe pushtet. Dhe do duhet të bëhet vetëm në këtë mënyrë. Unë do bëj një pyetje prapë si ekspert, Ju përmendët që janë 200 efektiv policie, më duket që janë në kërkim për historinë e kanabisit, përmendaj atë komisar Zaganin, atë nuk jam gjendje shumë të besoj, sepse ishte marrë me koment drejt për drejt politik me një nga të artikujt e mi dhe si duket se harruar do të ketë kohë atje në azil politik, nuk prishpun kjo, sepse por po them diçka, shikoni, ju jeni ekspert i drejtësisë. Është duke përballur me drejtësinë. Apo në banda bilave është duke përballur me drejtësinë. Po them diçka, po them diçka si ekspert. Ajo çfarë thoshte Zagani, thuhet 4 vite më parë, po dalin të vërteta. Tani një njeri logjikisht besoj kupton këtë gjë që çka thën pa qenë e vërtet. Po mirë, unë nuk e dyshoj këtë domethënë. Po them diçka tjetër tani, shikoj, ju jeni ekspert. Shqipëria para reformës territoriale ka pasur 400 njësi bashkiake. Tani janë bërë 600. Ka qenë 368 ose 386, nuk jam shumë i sigurt. Dhe ka një ligj, po prapë, të vitit 2005, që shpërndan përgjegjësinë e komandës mbi territor, ja shpërndan jo vetëm policisë që është e fundmja që hyn loj, natyrisht shiku mund të hynë përpara, unë si di këto, por që hyn e fundin loj pra është një mekanizëm. Tani, me sa di unë, do më që kam ndjekur ngjarjet politike për 30 vjetër, se duhet bërë më analizë, ku do të gjejë përfundimet e mia me kanabisin, në këto zakonisht partitë e mëdha, i jepnin borxh partive të vogla në kohën e zgjedhjeve lokale. Kështu që zakonisht partitë e vogla ose të opozitës, ose të pozitës, për shumicë, shpërbleshin në zgjedhjet lokale. Në këto 368 njësi, ju e dini që pas vitit 2006, nuk ka qenë vetëm polici komandant,
po ka qenë edhe kryeplaku fshatit komandant, ka qenë edhe ai këshilli i fshatit komandant, dhe bile mbaj mend aty nga viti 2005, aty sa po morët pushtetin, doktor Berisha dha një urdhër, domethënë që çdo njeri, çdo kryeplak i fshatit arrestohet në sekond nëse nuk deklaron kanabisin e mbjell në atë të vetën. Pra, për mua, pa diskutim që pjesën e Luanit në këtë aktivitet kriminal kombëtar e marrë qeveria që ishte në pushtet, por duhet kemi parasysh që në këtë kasapan kombëtare, domethënë gjitha palët kanë lyer gishtin, kanë mbyllur syt dhe sipas tëra rregullave do ta paguaj, unë do isha më shumë ka paguante domethënë politika qendrore, e gjitha krave ku pjesën e Luanit ta mbante ajo, do mani dhe ju atë pjesën, sepse dhe ju keni qeverisur ato zonat, dhe pastaj sfundmi polici që si thash është ruajt si fundit është pasoj. Polici nuk krijon shkaqe. Ja, një minutë. Mermetoj pasojat e politikës. Mund të bëj një koment? Po. Okej. Mi mund të bie dakord për faktin që politika duhet të mbaj prisi. Ata janë, dakord, do dalë dhe të kryeplaku dhe të polici thjesht. Po sigurisht se politika është ajo e cila përcakton edhe orientimin politik, po është ajo që urdhëron dhe instrumentat e administratës, në këtë rast policin, për të luftuar një fenomen kriminal. Një gjë sem dakord me atë që thoni juve, sepse ju thoni që ka një shpërndarje të përgjegjësisë duke shkuar te polici i thjesht apo edhe te kryeplaku. Jo, edhe të qartësojmë një gjë. Çdo shtetas shqiptar ka detyrimin e vet që sa herë që është përballë një fakti kriminal do duhet ta kallëzoj. Por do duhet ta pranojmë tashmë, sepse u bë 30 vite që pretendojnë të kemi një shtet i cili 5 gjëra nga ligji dhe do duhet i dim, që polici shkret dhe kryeplaku i thjesht nuk kanë asnjë lloj përgjegjësie për sa kohë që drejtuesit e lartë të policisë janë të mos përdorim shprehen polici shkret, se parfituro ne që i kemi syt nga policia në çdo moment, patjetër në një vend besimin e kemi policia, nuk i themi dot policit i shkret. Unë jam kundër. Rudina, edhe unë jam kundër Rudina. Polici nuk duhet të jetë kurrë i shkret. Por ai polici sot, i cili është nën frikën e madhe të vetingut se të heq leshi apo të heq veliu. Po kështu frika kemi të gjithë se të ikën. Ati polici që si paguajnë, ai polici i cili sot nuk e di nëse nesër do të jetë punë i thjeshti, sepse problemi nuk qëndron tek ai thjeshti apo te kryeplaku. Tu qëndron te vullneti politik. Dhe të pranojmë një gjë, vullneti politik mbi policinë e shtetit nuk është vullneti i gjithë politikës madhe, me gjitha kusuret e saj, majtas e djathtas. Jo, është vullneti vetëm i qeverisë. Madje është vetëm vullneti i ministrit. Madje me këtë ministër që kemi ne është në fakt vullneti vetëm i kryeministrit. Do ta mbyllim me zotin Alibe me një lajm që më dërguan tani. Nëse ka shkatruar policinë është vullneti i vetëm një njeriu. Unë jam dakord, ta mbaroj argumentin. Jam dakord dhe shumë mirë, kështu do duhet veproj një shtet civil që nuk duhet lënë policia vetëm në luftën ndaj kriminalitetit. Publikun do duhet ta shoh si aleat, publikun e ndershëm, qytetarët e ndershëm, ndar nga pjesa kriminale. Dhe në fakt logjika kjo ka qenë atëherë në 2006-2007, ku vërtet doli një urdhër i kryeministrit të kohës, i cili thoshte edhe kryepleqt, në qoftë se do të pikasnin mbjellje apo kultivim do të ishin detyruar të bënin referim tek polici thjesht dhe polici thjesht është koncentrimi tek drejtuesi. Ndërkohë, ajo çfarë ndodh sot, policia e ka problemin. Po duhet të rikthem në studio për pjesën e fundit se kam një vrasje për cilën kam një dosje. Ja pra, policia sot e di pse ka problemin. E ka problemin e parë sigurisht për ato që unë thash, për pasigurinë punë, për shkakun që është në dhunë, është në frikë, pa paguar, e pa mbështetur, po mbi të gjitha. Ky pushtet, qeveria, e ka shndruar atë, e ka vendosur atë përballë publikut shqiptar. Faleminderit. Ku ndodh që policia është nga njëra anë dhe përballë është publiku, ndërkohë që krimi pasandaj bën. Zoti Alibe, faleminderit për ndërhyrjen nga selia e PD-s. Ja, ky është problemi që kemi sot. Faleminderit. Faleminderit për ndërhyrjen. Faleminderit për mundësinë. Doja në fakt më erdhi më dërguan diçka nga Bullgaria sapo, ku më tregoni që në dje ka pasur një protestë në Bullgari, nuk ndodhi vetëm në Shqipëri protestat, para parlamentit për kërkuar zgjedhje të parakoshme dhe policia
ka qelluar ndaj protestuesve, nuk përdor fjala qelluar, ka përdorur ndaj protestuesve gaz, thëndrushe sprej me piper djegës. Por ka pasur erë dhe gjitha i është kthyer policëve. Nuk ishte. Që ndodhin fakteve të parlamenti jonë. Që u kthye përsëri gazi nga policisë mbrapa, sepse fillimisht ishte drejtimi i erës nga aksidente gjëra. Ndodhi vetëm këtu. Prica me Vikimikun, pastaj shumë të trajtohet të temën e... Se deshi thash për pak zonë Laribej që me guxuar Rama, me hedhur lëndë, dhe më thënë kimike, do të beja unë Abner Stevin, me gjithë këto, tani që janë plake, ti fuse i plumballët. Përshtetër e bëja? Pa e vrarë mande fare. Me hedhur helm kimik. Po kush e bën dot në Evropë këta mo, e kuptoni do? Ja pra, të shkosh në burg në Zarko. Jo, shkoj me qefin më të madh. Sprej me piper djegës. Kam një... U ka të shmendur të edhi helm kimik po... Për ta qëtënuar situatën, pra se... Në Zarko, fakti që e thënë ato mos e marrim kaq seriozi. Helmi e tjerë, do më janë thash se ne rëjmë një vend që do të sa ta marri vesh sultani, vajtën që si janë lepurur. Java u mbyll me një vrasje të këtij qeni që gjithashtu ngacmoi, sepse po shikoj që ju më shkruani shumë dhe njëra prej pyetjeve më të shpeshta ishte pse merresh me vrasjet. Merremi me vrasje, më merremi me rendin, më merrem me sigurinë. Nuk po merremi me vrasjet. Ishte Klodiana Lala, e cila shumë e angazhuar gjithmonë për ta sjellë para lajmin dhe më tregoi, ishte ajo që më ngacmoi në fakt për emisionin, dhe më tregoi në fillim dosjen e një ngjarje e cila menjëherë mori vëmendjen e të gjithëve sepse u trajtua si një ngjarje që kishte prapavi politike. Një ishi burgosur politik, i cili u vras sepse ai do të depononte në një gjyq në Gjermani. U thanë nga të gjitha, në fakt ka një dosje ku thuhet e sesa me të bardhë çfarë? Klodi. Në fakt, po shfaqet në ullë, Rudina, lidhet me ngjarjen e Haxhi Baqinozit, të ndjerit, është ngjarje ndodhur 2 net më parë tek zona e liçenit artificial, konkretisht në hyrje të një shkolle private. Po ta shikoni, këtu është kërkesa e prokurorisë për caktimin e masës së sigurisë arrest me burg për autorin e dyshuar të ngjarjes. Në fakt, ndryshe nga sa u tha publikisht, prokuroria deri më tani deklaron që autori dyshuar është Islam Mylkaj, ndaj cilit është caktuar ditën e sotme masa e sigurisë arrest me burg në mungesë dhe tashmë sipas procedurave ligjore ai duhet shpallet në listën e personave në kërkim, por lidhur me motivin e ngjarjes në fakt nuk ka të bëjë të paktën deri më tani nga ato çfarë janë thënë në media dhe publikisht, dhe për këtë arsye në fakt mora edhe dosjen për treguar realisht të vërtetën asaj çfarë kishte ndodhur. Këtu për herë të parë zbardhe dëshmia e djalit të viktimës, i cili preferoi të mos ja them emrin për sa kohë është i mitur, është vetëm 15 vjeç, në mos gabohem. Ai tregon që ka qenë kishte dalë me babain për të bërë vrap tek liçeni artificial, papritmas pranë tyre është afruar një ish mik i babait të tij, pra Islam Mylkaj, me cilin kishte punuar me të jati në biznes të përbashkët dhe i kishte borxh një shumë të konsiderueshme parash. Në këtë momente ai ka qelluar, ishte i shoqëruar edhe nga një person tjetër që më vonë është identifikuar si Myftar Pasha dhe është arrestuar në fakt për moskallëzim krimi, por unë do ta sqaroj më poshtë se çfarë ka ndodhur konkretisht. Ka patur një debat të momentit dhe autori dyshuar ka nxjerrë armën dhe e ka qelluar, pra gjithçka ka ndodhur për shkak një borxhi që autori dyshuar i kishte viktimës. Në rastin konkret, policia e ka patur më të lehtë për të bërë identifikimin e autorit të dyshuar, për faktin se jo vetëm që djali i viktimës ishte dëshmitar okular dhe e njihte atë, por edhe për faktin që ka ndodhur ngjarje në një zonë të mbipopulluar, ka patur shumë dëshmitar okular, kanë dhënë detaje, për shembull në momentin e parë që është dhënë informacioni në sallën operative të policisë së shtetit, të policisë së Tiranës, më falni, është thënë që autorët të dyshuar janë 2 persona të veshur me xhupa të zinj, të thinjur, pra bëj fjalë për persona në moshë. Ajo çfarë dua të them lidhet me viktimën, lidhet me faktin që është një personazh mjaft i njohur në radhët e ish-përndjekurve politik, një personazh që në informacionet që ka marrë nga miqtë e tij, miqtë të ndjerit, rezulton që është protagonisti kryesor për kryengritjen e qafës Barit, një histori që ka qarkulluar qafës së Barit, të lutem, jo Spaqit. Duhet ta saksoj, e ka me merak sepse e kishin me merak dhe ishte përndjekurit.
ka bërë shumë vite burg, ishte rikthyer jetës normale, babai i 2 djemve, po për fat keq, domethënë këtu tregohet edhe gjithë kronologjia. Ndërkohë sa i përket të dyshuarit të dytë, Miftar Pasha, i cili akuzohet për mos kallëzim krimi, në fakt është e vërtet që pasi ka ndodhur ngjarja është larguar dhe përpara policisë pretendon që për shkak të tronditjes që psoi, pra ai pretendon që Islam Mylka i kishte telefonuar për të dalë bashkë nga liçeni, por në momentin që ka parë të ndjerin, pra Baqinozin është ndjer keq dhe kanë patur një debat mes tyre për çështjen e borxhit dhe në momentin që ka ndodhur ngjarja ai pretendon se është ndjer në tension dhe është friksuar. Më pas ai pretendon që ka marrë në telefon një mikun e tij punonjës policie dhe i ka kërkuar informacion se si duhet vepronte në rastin konkret, pa nëse e kapte në një vepër penale për faktin që ishte larguar dhe të nesërme në fakt është paraqitur në drejtorinë e policisë së qarkut Tiranë, ku edhe ka bërë të gjithë deponimin, ka dhënë deklarimet e tij lidhur me ngjarjen dhe sot ishte për mas sigurie në gjykatën e Tiranës. Sigurisht në rastin konkret më duhet të them që policia ka bërë të gjitha procedurat standarde ligjore dhe ka vepruar me shpejtësi. Kritikat i kisha lidhur me ngjarjen e mëparshme, që besoj do të jetë shumë e vështirë për rastin e Jurgen Kurtit për të bërë një identifikim për faktin që në informacionin që disponoi kamerat e sigurisë nuk e kanë kapur momentin, pra nuk e kanë fiksuar momentin e ekzekutimit. Është vetëm një kamera sigurie, por nuk e ka filmuar të plot gjithë ngjarjen, që do thotë është e paqartë edhe pse policia në rastin e Jurgen Kurtit thotë që autorët e dyshuar janë larguar me një automjet tip Benz, në fakt nuk është e qartë nëse ato janë larguar me një automjet apo janë larguar në këmbë apo me një mjet tjetër, sepse ajo çfarë po bën për momentin policia e shtetit dhe prokuroria është duke ndjekur hap pas hapi të gjitha kamerat e sigurisë, pra rrugët kryesore nga mendohet janë larguar autorët me shpresën që mund të gjejë një detaj që mund t'i dërgojë tek autorët e mundshëm. Më pas shpresë tjetër është edhe celulari i viktimës, ku mendoj që ka shumë komunikime, jo vetëm telefonike, por edhe në WhatsApp, Viber, Telegram dhe rrjetet e tjera që mund ta ndihmojnë prokurorinë për të kthyer dhe dua ta theksoj që aktiviteti, pista kryesore ku po hetohet është aktiviteti ku ai ishte i përfshirë kohët e fundit, por sigurisht nuk përjashtohen dhe shumë pista tjera që kanë të bëjnë me të kaluarën, por edhe për disa konflikte në zonën e Durrësit. Pra që jo dy ngjarje që janë të njohura tashmë për publikun, por disa ngjarje të tjera që kanë të bëjnë me zonën e Durrësit. Klodi, në mënyrën se ti i ke ndjekur ngjarjet e kronikës së zezë, jemi dakord që krimi merr forcë kur situata politike është e nder, ka tension, kur palët përplasen, qoftë edhe verbalisht, jo vetëm... Në fakt, pikërisht këtë përgjigje dhash në pyetjen tuaj të parë në hyrjet e emisionit. Sa herë që ka problematika, ka tensione, sigurisht që krimi është revansh, po ta vini re, sa herë që ka ngjarje të mëdha, qoftë politika apo të një natyre tjetër, apo për shembull, është shumë interesante kur ka dhe ndeshje futbolli dhe policia është e angazhuar për të ruajtur rendin dhe sigurinë publike në stadiume, sidomos ku kanë ndeshje mes kombëtarëve shqiptar apo ekipeve të huaja dhe vëmendja e policisë është e përqendruar në një drejtim, pa diskutim që krimi i organizuar e shfrytëzon. Dhe në këtë kuptim e thash jo pa qëllim, e thash që në momentin e parë, sepse është e vështirë edhe për policinë të angazhohet në kohë rekord për të ndjekur autorët. Kështu që lajnë e sape që i kanë për t'i larë, por i lajnë në kohë. Për shembull, po ta vëshre rasti konkret, përgjithsisht në verë, në gjatë periudhës së pushimeve ka shumë ngjarje të rënda kriminale, sepse për shkak se vinë emigrantët, mbi popullohet, përplasen për shkak të kaluarës tyre problematikeve që kanë, policia është e angazhuar kryesisht në qarkullim rrugor apo në zonat bregdetare dhe sigurisht kjo pjesa tjetër ngelet jashtë vëmendjes. Sigurisht që nuk është klimë e mirë. Dua të përmend edhe një fakt lidhur me protestat. Në fakt unë kam disa pikpyetje të mia të lidhur me policinë e shtetit për faktin që i kanë ndjekur të gjitha protestat. Si protestat e mazhorancës së sotme dikur opozit, si protestat e opozitës së sotme dikur mazhorancë. Pa diskutim dhe këtë e kam edhe si një lloj këshille miqësore, nuk di nëse zoti Llamalari do ta dëgjoj, për shembull unë jam kundër vendosjes në rrjeshtin e parë të punonjësve të policisë, të cilët janë civil dhe janë vetëm të pajisur me kundragas, sepse në momentin që hidhet sendi fort
nga protestuesit, hidhet gur e tjerë me radhë, janë fragile, pra janë të pambrojtur. Për shembull, në rastin... Po mirë, i themi më mirë protestuesve mos hidhni në gur, se sa të themi mos vën policë që janë të pambrojtur. Janë kundër çdo akti dhune. Unë e kam pyetur personalisht zotin Basha. E kam pyetur nëse distancohej nga protestuesit që kryenin akte dhune. Pa diskutim që jam kundër çdo akti dhuni që kryhet ndaj policisë së shtetit dhe ndaj çdo njeriu të mundshëm. Por në momentin që policia është e angazhuar, mendoj, për shembull në rastin e fundit, zoti Llamalari besoj më mirë kupton, ishin forcat e ndërhyrjes së shpejtë që ishin të pajisur me skafandra, me të gjitha pajisjet e nevojshme që të mos psonin lëndime, dhe po ta shikoni krahasuar me protestën e 16 shkurtit, kishte shumë më pak punonjës policie të lënduar për shkak të strategjisë që u ndoq nga policia e shtetit. Dhe unë mendoj që përdorimi i gazit lotësjellës duhet jetë arma e fundit që duhet përdor policia e shtetit, sipas mendimit tim. Sepse për shembull problematika, dhe zoti Llamalari kur ishim përpara emisionit më tha si e përballove gjitha ato gazin lotësjellës. Ja, unë isha njeriu i parë që isha duke bërë detyrën aty, duke raportuar live nga ngjarja dhe pata problematika. Kështu që ti je korrekte edhe në pjesën përpara nuk isha kështu si e përballove atë. Nuk isha kështu. Kështu e kuptova, nuk kërkoj ndjesë nëse nuk e kam kuptuar si duhet, po që kishte të bënte me... Është vërtet që e bëj një pyetje kryetarit të opozitës, Po, lidhur me distancimin nga aktet e dhunës. Besoj që jam i vetmi gazetar që kam pyetur zotin Basha për këtë gjë. Është vërtet. Dhe përgjigja që e dha ishte surreale, sepse gjithë po e shikonin dhunën aty, që një grup policës po dhunoheshin. Unë nuk kam përgjithësi se po analizoj, po kam përgjithësi për çfarë po thot. Unë kam detyrimin të bëj pyetje zotri. E kupton? Tani të flasi dhe përgjigja që u dha, që nuk ka dhunë, do në gjithë po e shikonin në ekran aty, se si një grup policës kuptot me skafandra e tjerë të mbrojtur, sepse ka protokolle, Klodiana, por se si linja e parë, linja e dytë, kur futet garda e tjerë, ka protokolle. Dhe ti kërkosh Nuk besoj që u zbatuan gjitha protokollet, sepse në momentin e parë që ka ndodhur konfrontimi u hodh gazi lotësjellës. Po cilat janë protokollet? Po të lutem tani, sepse unë kam qenë aty. Kam pyetjet e mia, gazi lotësjellës është arma e fundit që ka në dorë policia e shtetit për të reaguar. Sepse unë jam në fund fare, cilat janë protokollet, janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, gjithë me radhë. Sigurisht që kishte mundësi për të neutralizuar atë grup të protestuesve, për t'i arrestuar dhe për t'i larguar. Ka një linjë të parë, janë të rendit. Nuk pajtohem absolutisht. Ka një linjë të parë, sepse nëse aktin e dhunës të kryer nga protestuesit. Ku hapordoni atëherë, thamë pse u hapordoni se ishte provokim. Tani, nëse futen direkt FNSH-ja ashtu do thonë ja dhuna ekstreme. E kupton si do të ta merrni? Herën e fundit ju kishit vënë barriera metalike. Dhe sinqerisht unë evidentova disa herë raportimet e mia, të lutem. Evidentova disa herë raportimet e mia, sepse të lutem. Jo, s'është relativisht do të na thash. Jo, s'është fare shumë, të lutem ki kujdes me terminologjinë, sepse është e pa nuk prodhojmë shumë zhurmë. Atëherë nuk dua që të jesh të tregosh pa edukat. Domethënë se jam shumë profesioniste në punën që bëj dhe po jam shumë profesioniste. Të lutem. Jo, çfarë dua të them, në rastin e fundit, në protestën e fundit ju kishit vendosur barriera metalike. Dhe sinqerisht ishte një gjë shumë pozitive që u vendos për shmangur depërtimin e protestuesve. Pra nuk ishte pse shkonte deri te gazi lotësjellës kur kishte pas alternative. Ju po flisni deri tani. Ideja është nuk është kush flet më shumë më shpesh. Më shpejt. Ideja është çfarë më sakt, edhe bazuar në fakte i nderuar. Bazuar në fakte. Unë ju bëra një pyetje. Me që ju pretendoni protokollet i dini. Jo dhe jo shumë mirë. Po mirë, pra më thuaj si janë protokollet. Kush është linja e parë, kush është linja e dytë, një nga pikat që ishte vendosja e barrierave metalike. Për sa i përket asaj që ju thatë edukatën, është minimalja e edukatës që kur tjetër flet, mbasi të ka dëgjuar, ta dëgjosh. Po ju lutem jepni përgjigje për pyetje. Mos e devijoni në debat. Pyetjet e mia lidhur me mënyrën se si vlerëson policia. Ju flisni për lidhjen e policisë pse hodhi, ti kërkosh policisë pse hodhi gaz lotësjellës. Ti kërkosh policisë pse hodhi gaz lotësjellës. Ku po mbrohen nga gjithë ato gur dhe nuk i thu pse hodhet gur. Ose si ti thua një viktime që po rritet ditë për ditë. U distancova nga aktet e dhunës, mor zotri. E kupton, edhe jam distancuar gjithë jetën time nga aktet e dhunës. Por gazi lotësjellës është arma e fundit që duhet përdoret. E kupton?
Sepse unë isha në kryet detyrë zotri. Ato që e dhunojnë policët përpara pastaj kalojmë te gazi. Kolegu Erion Skëndaj, Rudina, kolegu Erion Skëndaj ishte duke raportuar live kur erdhi një nga bombat shurduese, ndërkohë që në shesh nuk ishte këmbë robi dhe është e transmetuar live. Këto po thonë që ka policia në protest. Jo, po të lutem tani, mos e devijo. Unë po flas me fakte, distancojmë nga çdo akt dhune. Po sigurisht preferoj që policia e shtetit të ndjek me rigorozitet protokolleve. Po më shpjegon mua dhe gjitha audiencës ato që e shohin qartë aty. Gjitha ato gu që po hidheshin policisë. Dhe thoni pse hodhi gaz, po sigurisht do hes. Po merri masa për të neutralizuar mos zotri. Po pra, kjo e neutralizon e largon. Ti largon, nuk e prek dot punonjësin e policisë shtetit. Kaq. Tani, unë... Dhe për këto po ndëshkohen, janë në para drejtësisë. Unë i qëndroja, pavarësisht zotja Libej, që pa diskutim, kush ngrek dorë, zoti Llamalari më falë, të kërkoj shumë ndjes, të kërkoj pylla me një fjali. Absolutisht, duhet ndëshkuar gjithkush që ngret dorë mbi punonjësin e policisë. Nazar Kovavari. Okej, të them dy fjalë. Po çan ndjesë? Ke gjysmë një orë të kemi dëgjuar. Ndjesa pranohet Avari. Mund të thuash të lutem? E qartë. Faleminderit shumë. E qartë. Unë i qëndroj përsëri teorisë që, pavarësisht që zotja Libej dha një opinion tjetër, tha që dhe në Elbasan s'kishte protesta dhe ndodhi dhe ka të drejtë ashtu, ka qenë e vërtet, një gangster atë e vuri përpara një grup policësh, por kjo që them unë është si thuash e vërtetuar katërcipërisht në shumë raste, jo vetëm të mia personale eksperienca, po edhe të kolegëve të tjerë, po edhe në botë. Sa herë që ka tranzitje politike, ku ka protesta e tjera, atëherë ngelen zona bosh dhe krimi vepron. Nuk mund të thuash dot që s'është e thënë. Mund ndodh në rast që edhe s'ka. Por e përgjithshmja është kjo. Sa herë ka situata trazira, bota e krimit fillon lëvizjen, sepse policia si thuash, i tërhiqet vëmendja drejt objektit kryesor, siç është rasti, apo stadiumi që tha zoti Nazako, apo kush tha Lala, dhe ndërkohë në zona bosh, zona vdekur dhe pastaj krimi fillon shlyhen në sape me njëri tjetrin apo e tjera. Si ndodhi dhe me rastin e liçenit artificial, në atë vrasjen makabre, që unë edhe diçka shkruajta për të, se merri shumë keq për të jam i ndjeshëm për pjesën e shtesë, sepse kam që për vete i goditur nga regjimi totalitar. Më bëri përshtypje fakti që gjithë media sociale fillimisht shkruan që ky kishte borxh atij vrasësit, por në fakt ishte kundërta. Vrasësi kishte borxh këtij, dhe kjo duhet theksuar, dhe prandaj edhe po e theksoj dhe sot, ata njerëz human, njerëz të mëdhej që kanë vuajtur të zeste ullirë nga ai regjim. Sigurisht ishte pjesë e kësaj situate, si kundër dhe vënia tritol e shtyllës së tensionit në lartë në zonën të nga fushkruja. Në 2 metër urdhroni? Duhet të respektuar i vrarit dje, kam lexuar një letër të mrekullueshme të tij dhe drejtuar Gjimia Hoxhës. Po pra, dhe e lidhur kjo pasaj dhe të kthehesh në temë, që përsëritëm dhunën, që ushtron, jo gjithë opozita, sigurisht një grush njerëzish, që kontrollojnë nga opozita, se po dojë opozita, ata i frenon, nuk i merr fare në protest. Jo, opozita thotë që këtë po e bëjnë, nuk i kontrollon dot. I kontrollon, ai bën thirrje i thot policisë shtetit, ne nuk e punë me dhunën, ata që do ushtrohen i merrni në smajmë pas përgjithësi. Por çka ndodhu? Në moment që ata janë arrestuar, gjithë politika ka shkuar në polici. E ka ushtruar edhe dhunë në drejtori policisë Tiranës, ndaj oficerëve të thjeshtë, i ka futur duart e fyti, ish deputet populli, apo deputet populli pa dorëzuar mandatet. Si që nga, janë direkt përgjegjës për situatën. Ata s'duhet lejojnë. S'duhet lejojnë. Ky popull kërkon protesta paqësore, nuk e kuptojnë, është bumerang, është kundër tyre, çdo veprim i dhunshëm ndaj institucioneve shtetërore, ndaj policisë së shtetit. Jo policisë fakire, po policisë shtetit, që presin me qetësi gurët e tyre. E pec ndodhi me kryetarin e Partisë Demokratike të Firit, që unë me thënë drejt nuk e njoh, po kam një lloj simpatie në mënyrën se si artikulon, është inteligent, ju godit djali, e mori me vete në protest. Po në moment që ju godit djali i dhëmbi shpirti, për të birin, edhe i shau ata, ushtroi dhe folklor, fjalor jo korrekt, sepse ishte i biri vet. Po policët bite kujt janë, që hanë gurë e shkojnë në spitale vetë. Po qytetari që u godit nga njerëzit e vetë, në spital që shkojnë deputet aty e vizitojnë spital. Pra, duhet ta hedhësh te vetja
që të besosh tjerë. Atëherë, ti thonë stop dhunës, edhe të njëjtën, të këshillojnë njerëzit, ti thonë ne s'kem punë këtu me huliganët, që godasin policinë, kem protestë paqësore, duke bërë protestë paqësore, tërheqin me vetë edhe 5 njerëz, po kur shohin njerëzit, dhunën, thotë, nesër ky do vi të më marrë mua të drejtoj shtetin edhe shoqërinë. Okej. Këto opinion kam unë. Faleminderit. Po. Dhe me Nazar kona mbyll. Ja, unë duke sigur s'di ose të persekutorit ose duhet gjetur një mënyrë me i bërë një homazh atij të nderit Bashinosi kishte shkuar një letër. Një jetë super e vështirë, një jetë jashtë të zakonshme. Dhe i kishin bërë, s'ka është e vërtetë në fakt. Hoxhës nga Burgu, domethënë që letër që ai shkrimtari i dorës parë nuk mund ta shkruaj, ishte një Po, se vran ata u vra tani. E vret një llu. Një tragjedi e madhe dhe nuk e di domethënë, por duhet gjetur një mënyrë me i bërë homazh domethënë këtij njeriu që gjithë jetën e kaluar në vuajtje në dhe e vran në sy të djalit, e vrau Borshlio. Në sy të djalit domethënë duhet bërë domethënë duhet bërë diçka domethënë shteti patjetër domethënë për atë familje. E po që të mund të bëjmë të tilla omazhe për njeriu, do duhet të kishim më shumë mundësi që të bëjmë emisione nga ato. Të jetën në ferr. Nga ato që nuk flasin për dhunë, ai që llon këtë, ai nxit këtë, sepse e shikoj edhe në mesazhet që dërgoni që mjaft nuk duam dhunë, e po ne flasim për dhunën që ushtrohet në këtë vend. Për këtë jemi duke folur. Nuk e kemi luksin të bëjmë atë që bëri kryeministra e Zelandës së Re, e cila në një fjalim madhështor edhe emocionues tha një gjë që nuk e ka thënë askush deri më tani. Unë nuk doja përmend kurrë emrin të këtij njeriu që vrau në xhami, sepse ishte terrorist. Edhe ai nuk ka emër për mua. Hajde, themi emër për emër, njerëzit që ai u mori jetën, dhe mos përmendim emrin e njeriu që i mori atyre jetën. Ne kemi luksin për ta bërë këtë. Ne do duhet të flasim për dhunën, do duhet të flasim për vrasje, do duhet të flasim që të kalojmë përtej tyre. Faleminderit që ishim në një emision të gjatë edhe të ndërlikuar për shkak të shumë temave që u përfshin. Nisim me një lajm nga Stiri që unë e sqarova, unë munduam ta sqaroj nëpërmjet gazetarit tonë që ishte më njëherë në vendngjarje, sepse ky është News 24, është gjithmonë i pari në vendngjarje për të informuar. Dhe mandej vjen në studiot tona jo vetëm për të informuar, por edhe për ta sqaruar opinionin më tepër. Ky është qëllimi i medias. Faleminderit që qëndroni çdo të martë në Dritare me Rudinën, faleminderit që qëndroni në News 24. Faleminderit zoti zv.ministri, faleminderit zoti Avari, kënaqësi që u kisha sot. Faleminderit juve. Edhe ndjes që ju kam thënë ndjes, tani thua të ndjes ishte një lapsus, po u vum shumë në lojë atëherë kur i thash zoti Frashëri. Jo, e mbyllim, ishte lapsus. Unë kam sqaruar vetë publikisht, ishte lapsus. Po, e disa kam hequr sot gjithkohës që thosha zoti Avari, si për pak tash prap zoti Frashëri. Ishte, lutem. Faleminderit Klodi, faleminderit Nazarko, faleminderit zoti Alibej, faleminderit Erion, faleminderit zoti Basha.